Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Mirëmbrëma gjithë dhe miq të Top Albania Radios, takohemi live si çdo të premte në Paso me Edi Manushi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Glen. Gzim Sinemati, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Lorenzo Emini, mirëmbrëma. Jemi live me Chișinău. Është minuta 8 e ndeshjes Moldavi Shqipëri, një nga ndeshjet më të rëndësishme në historinë e futbollit shqiptar, sepse sot mund të arrim kualifikimin evropian për herë të dytë në Gjermani në 2024. Jemi shumë afër dhe situatat siç i kemi këtë radhë nuk i kemi patur kur, pasi shanset tona që të përfundojmë jashtë evropianit janë vetëm 2%. Edhe nëse mundemi sot, shanset prap janë shumë të mëdha që ne të shkojmë në evropian, sepse luajmë edhe me ishull farohet ditën e 9. Minuta e 9 glen dhe rasti do të kishte një statistikë 70% për Shqipërinë, 30% për Moldavinë, mbajtja e topit. Futboll kontroll nga kombëtare jon. 70 me 30 duket dhe stadiumi sot Sinemat për ngjyrat kuqezi që ka më shumë tifozë që kanë ardhur nga Shqipëria në këtë stadium modest, duhet thënë, të në zimbrun të kam Moldavis, kam kontribuar dhe unë për stadium që është plot. Ke njëti stadium që qenë? Se kam, jo, kam dërguar tre të dërguar, më shumë se të dërgon Manushi nga procesi. Tre të dërguar në Kishinjev. Dhe pastaj do të shpjegojës ku janë dhe që kanë parë para ndeshjes. Me gjithë do unë do të thoja, sot është ndeshje, të shofim sa të sinqert janë tërguar lojtarë të kombëtarës, sepse i dëgjova një 5-6 veta që kishin shumë frikë, thoshë Moldavia shumë e fort. Me kaq minuta sa po shikojmë? Shiko. Topin që Moldavia është e fort, është e fort, sepse brenda njëherë nuk është mundur asnjëherë. Po, ka një fituar me Polonin, dyta, ka bërë. Është akoma në lojë ajo për kualifikimin. Ka një ndeshje me Çekin, ndeshjen e dytë, kështu që këto ndeshje situatat janë thapur. Kjo ndeshje nuk është finale si thonë. Finale ka qenë çdo ndeshje. Kjo finale është për ata, jo për ne. Jo, po më ishit Faroja, është finale. Jo, jo, për ata po. Jo, nëse nuk fitojmë sot. A është finale? Ne më ishit Faroja. Ne mund të kualifikohemi dhe pa fituar asnjëra prej ndeshjeve. Mund të ndodhi edhe kjo. Po me dy barazë. Ore fare pa fituar fare, po të mundemi. Po fitoj Polonia sot. Po të mundemi në dy ndeshje dhe fiton Polonia sot, ne jemi të kualifikuar në Europian. Është ndeshje me intensitet dhe me përplasje të forta, nuk e di. Ka diçka me arbitrin për një faull që është shkaktuar ndaj Seferit. Jo, se shkarton kjo që kërkon tani Silvinia këtë se. Ishte një ndryrje e mitajt paraj që mund të ishte më shumë karton, po. Le të japim dhe formacionin. Minuta 10, 0-0 Moldavi Shqipëri. Skuadra moldave luan me një modul loje 3-4-3 me Rajle në port, më pas Krajkun, Baboglo dhe Posmak në mbrojtje, në mesfush Revenko, Motpan, Rata dhe Rapçuk, treshe përpara Kajmakov, Nikolaescu dhe Postolaki. Kartoni parë i verdh, me sa duket, për Moldavin Glend. Kapiteni Rata, minuta 11, lojtari me numri 22 është dëshkuar me karton i verdh nga arbitri Kolum, një arbitër skocez. Ndeshja është vlerësuar maksimum. Shpjegoj edhe një herë faullin, Lorenz. Është një faull në qendër ndaj Ramadanit. Dukej për karton të verdh apo jo? Për mendimin tim, dëgjoj, për mendimin tim, janë tre rastet e mbledhura që detyruan gjyqtarin për karton e verdh, se ka tre herë jashtë në 1 minutë. Jo vetë kjo. Jo, jo, gjetet, jo, jo, nuk bëhet matematik, nuk mblidhen këto. Jo, mblidhen 1 2 3. 3 ndryrje rreth 1 2 3 vjen kartoni. Kur i bën i njëjti lojtar. Jo. E ke gabim ti. E ka mund. E ke gabim ti pse? Si ka mund të gaboj mi? Se jemi në një ndeshje real. Zë 3. A e mban mend kur do të ai 1 2 3 karton? I kujton 3 ndryrje. Jo, njëjti jo. Po edit lutem. Si do të qoftë, formacioni i Shqipërisë luan me Berishën në port, në mbrojtje 4, nuk ndryshon asgjë. Silvinho sot luan me Mita, Gjimshiti, Ismaili, rikthehet dhe Ysaj në krahun e djathtë. Në mesfush Bajrami, Aslani, Ramadani dhe treshja përpara, Seferi, Çikalleshi, Asani. Ky është 4-3-3 jon i zakonshëm tashmë, që e kam mësuar gjithë. Edhe sot nuk i ndryshon më të mirët trajneri Silvinho. 6 gradë është temperatura sot në Moldavi. Në Chișinău, duke zhvilluar ndeshje, stadiumi është me bar natural, fusha duket perfekte pra për të zhvilluar ndeshje futbolli. Shqipëria luan me fanat e zeza, me një komplet të zi. Ndërsa skuadra moldave me fanellat e kuqe sot. Kjo është skuadër shumë e fortë në forma e në goditje standarde. Provon Shqipëria tani me Mitaj në krahun e majt, po ndeshja po luhet në gjysmën fushën e Moldave, të cilët e kanë strategji këtë që gjithmonë presin. Është mënyra se si ata luajnë që janë gjithmonë në të vendosur mbrapa dhe rinisen shumë shpejt me kundërsulme. Si duke këto 12 minuta e para. Ka një superioritet të kombëtarës tonë, i cili duket në kontrollin të topit dhe me sa duket na kanë dorëzuar moldavët fushën dhe topin. Ato i manaxhon Shqipëria, nuk e dim çfarë synimi ka, nuk është diçka e papritur. Domethënë unë dëgjova përpara dhe Zabaletën në intervistën që dha në Supersport që
Tha, ne dim si ata luajn, ata na njohin ne, ne dim që ata mbrohen, rinisen shpejt, goditë këndit janë pika e tyre më e fortë dhe fushën e tyre kanë të fortë, sepse këtu nuk janë mundur asnjë ndeshje. Duket si një nga ato skuadra e vështirë për Tuçar, kam përshtypjen që do ketë shumë vështirësi për të gjetur vrimën e dur tek mbrojtja moldave nga kombëtari jon. Siçoft, le të kontrollojmë topin se nuk e di ai shërben apo jo burazimi moldave. Jo, ne jo, po që na shërben një pikë. Ne në portën e Shqipërisë pastaj do të vijmë me barazimin e sy grupit. Ja them grupin. Shqipëria ka 13 pikë dhe 2 ndeshje pra sot dhe të hënën. Çekia ka 11 pikë sot dhe të hënën. Ndërko përdhon Shqipëria në një aksion në kraun e djath me Asanin. Sill topin e qendër vërtet Kristian Aslani dhe më pas qarkullon në kraun dhe më jetë për teknikë. Ajo që vëre Glend Poshi Osajre merë topin Asani, dublohet nga lojtarët Moldave. A është frika, a është frika. E ka mësuar skemën e që... Më përdoj Aslani nga distanca blokohet në një zonë rreth 25 metra lërë portës, një pozicion balor me portën e... Moldavë dhe tani tentojnë të rinisen për para Moldavët, por e humbin topin shumë shpejt e kontrolon përsëri Shqipëria me Aslani. Pra siç po ju theksoj, nëse sot Moldavia barazon shkon 10 pikë, barazohet me Polonin, mbetet në lojë, por duke parë se çfarë do ndodhi në darkë në ndeshjen Çeki-Poloni. Nëse Çekia fiton 9 pikë. Nëse Çekia fiton, Moldavët nuk kanë asnjë shpresë më. Kështu që sot ata duhet vetëm të fitojnë nëse duan të mbajnë gjallë shpresat e tyre për një kualifikim të mundshëm. Topi është zakonshëm. Pozicion është loje, pozicion është loje, minuta 14 pra 0 me 0. Glenn, më falë të të korrigjoj, është Poloni-Çeki. Poloni-Çeki, po, më falë, Poloni-Çeki luhet në... Se është rëndësishme që... Në Varshav. Do të shkojmë në publicitet dhe rikthehemi më njëherë me ndeshjen. Top Albana Radio në paso me ndeshjen. Moldavi-Shqipri po luhet në këto momente minuta 18. Shqipria kaloi një rrezik me një goditje këndi të Moldave, por rezultati vazhdon të mbetet 0 me 0. Lorenz, kishe diçka? Topi ndërkohë është në mesfush. Ajo që kanë vënë re në gjithë këto eliminatore të 7 ndeshjet, Shqipëria si asnjëherë tjetër është arbitruar nga arbitrat elitar të UEFA-s. Edhe sot Willy Colum është skocezi 44 vjeçar. Çfarë do të thotë kjo? Po që është vlerësuar si jo është maksimal. Ta shpjegoj unë se nuk e gjendë vlerësuar. Ka dhënë efekt ardha ke zyrat e Ramës dhe e Ceferinit dhe Infantinos. Edhe është rrit pjaca arbitrave. Tash do thojë që është rritur pjaca e presidentit federatës që ai vlerësohet. Jam i bindur sot Lorenzo do ketë një karton të kuq me ndërhyrje që po bëjnë Moldavët në mesfush. Të përsëritura fallos presidenti dhe ky skocezi nuk fal. Jo, ky lejon lojë të ashpër edhe që ta kishte se Lorenzo ai kartoni i parë i vërtetë dha për një faull normal duhet thënë, i jep një sinjal Moldavëve që të bëjnë kujdes. Ata bëjnë shumë faulla të vogla kështu për të prishur atë harmoninë e skuadrës në qarkullimin e topit në gjysmën fushën e vet, domethënë 30 metra larg poshtë. S'ka një shans tani. Po, ky është mesazh që jep arbitri, që kujdes. E gjithë skuadra jonë është në gjysmën fushën e Moldavisë. Kemi bërë 130 pasime kundrejt 40 pasimeve të Moldavëve. Morën para thonë ti Manush sa shumë pasime bën Spanja. Tashi kemi veshur ne petkun e Spanjës ndaj Moldavisë. Por zot mall, po mduket kjo kombëtare e sot në si emër të pasimeve. Po çështje pasimeve, më kujtoj pasimet. Po bën një gol, bën pasimet. Kryeministri Rama bën një takim me kombëtaren para dy ditësh dhe i tha atyre mbani çik topin më shumë. E mbamon? Është urdhër nga lart kjo, që më mbaj topin. Po ju thane për mbajnë. Mbajnë nga radhën e s'kan ç'bën. Si do qoftë është bërë Moldavia një konserv e vështirë për t'u hapur, nuk e dim si do jetë rruga me cilën do hapet mbrojtja Moldavë. Do insistoj. As nuk do të hapim fare. Jo, duhet një gol. Duhet një gol me 0, duhet një gol se jemi shumë rehat. Dgjoj, kemi parë aq shumë e presim me tifozit. Ai shumë futbollin në ton sa që kemi pas skuadrë të vogël që mos tuaj 5 minutë që ne vet futboll. Mund ta ketë Moldavia 33% mbajtja topit Shqipëria, 27 Moldavia. E jashtë zakonshme. Edhe praktikisht kemi mbajtur 15 minuta topin. Nga 19 që po luhen tani. Edhe favoriti është Shqipëria këtu absolute, 1.75 me 4.85, domethënë mendo tani ku jemi. Këto minuta janë për të thënë vërtetën janë minuta të mërzitshme të ndeshjes. Është ky faza e qarkullimit topit krahomajt, krahodjath, je shumë larg Berishës, domethënë luhet gati në rrethin e fushës në krahun e Moldavës. Ekonominë dhe filozofinë, ekonominë dhe filozofinë tonë. Kjo është situata apo jo? Kemi mbajtur një topin kështu. Do të bëjmë një marrëveshje më. Është rëndësishme që ta mbajmë topin, ta kontrollojmë dhe do të bëjmë një marrëveshje më nëse topi është në fushë dhe nuk ka rrezik, mund dalësh pak nga kuadri ndeshës. Mos ngjerësh pe. Po, këtë kemi. Atëherë ty ha informacione. Sot janë të kualifikuara në European 11 skuadra. Përveç Gjermanisë që është vendi organizator, është kualifikuar Belgjika, Franca, Portugalia, Spanja, Skocia, Franca, Turqia, Austria, Hungaria dhe Slovakia. Dhe sot ka ndeshje shumë të rëndësishme, pritet përveç Shqipërisë, pritet Italia, çfarë do bëj sot?
Holanda, çfarë do bëjnë nesër, don kemi shumë skuadra të tjera që janë të rëndësishme dhe luajnë kualifikimin. Por me sa po shoh vetëm mund të shkojë ajka e gjithë Evropës në këtë European. Pra, ndoshta përjashtoj Italinë që është pak më rrezikuar, pjesa tjetër e skuadrës do jetë do jetë gjithë. Jemi dhe ne ajka. Ne do luajmë më të fortit. O manu, pse jemi ajka? Po shkon ajka. Era pa që shkon ajka. Sa herë që futemi ne është ajka. Kur si jemi ne ska? Pranoj ligzin. Na del çum shqiprisë. Se jeni kështu më pse. Pranoj ritmin ka shkëtitë të kontarës tonë. Është vetëm ajka thot. Dëgjoj ajka ka qenë gjithmonë. Gjej një skuadër që i mungon European, një të madhe. Sot. Italia është më këmbë. Po Italia thash më rrezikuara, po çovim çfarë do bëj sot. Gzim, më thuaj me sinqeritet, mos a dije kush do luante, a do e ngatroje po, kontarën tonë me një tjetër sot? Po, është vërtet. Me ato që kemi parë gjithë jetën. A kemi pas kaq shumë kontroll topi neve gjithmonë? A jemi ne në një rast në një finale europiane me 1.7 të konsideruar ne? A e kupton ku jemi Gzim për kontarën e futbollit? Jo, vetëm sot. Kujdes, mos të kapi euforia shumë. Sulmi i Shqipërisë Glen, nga qendra. Shqipëria në qendër është Aslani një korridor, nuk ka rënë kaloj topi. Ky mund vinte. Vazhdon aksioni me Ramadanin. Këto ka rrezik gjithmonë këto topi në krahun e djathtë për Hysen, kërkon hapësirë për të golsuar, shkon Hysa në fundore. Topi drejt zonës ka devim, goditje korne. Boksin. Do të thoja këtë që mos e shikoj kështu me entuziazëm pa me djashtë, shikoj thelbin. Ata dolën një herë dhe rrezikuan. Neve kemi gjithkohon japim ato dhëna dhe s'kemi bërë atje. Akoma një rrezik. Prandaj do të them që një gol i rrezon shifrat. Kam lajm surprizë për ty Gzim. Kemi highlights-et duke filluar nga javën e kampionatit. Kjo është lajm, edhe nuk ka nevojë më të pi ilaç për gjumin. Goditje këndi për kontaren tonë minuta 23. Shqipëria është e gjitha në zonë bashkë me Gjimshitit dhe Ismailin. Vjen krosimi në shtyllën e parë, topi në rrëmuj, një goditje me kokë e Ismailit, topi jashtë rivën e fundore. Me që topi është jashtë, Manush, mund të jetë kjo e korneve, mund të jetë një strategji sot, sepse e gjetëm disi të zbuluar mbrojtjen moldave, mund të jetë një nga alternativat e Silvinjës sot. Kjo e korneve. Nuk ka vetëm se ne vetëm me Moldavin kemi mbajtur topin, ne kemi mbajtur edhe Polonin dhe me Çekin topin. Kështu që kjo është tani kjo faz, është kjo faz. Është një përveç golave ne kemi patur edhe një stabilitet në repartin e mbrojtjes sepse skuadra ka psuar vetëm 3 gola gjithë eliminatorët. Është fituar si janë disa numra se Gzimi shpeshherë edhe bën shaka. Ndërkohë shojmë te aksion. Provon Ramadani përpara. Topi për Seferi, ka 2 lojtarë afër tij. Nuk ka shumë alternativa pasimi, vazhdon Seferi, kërkon hapësirë për të krosuar në zonë, ka hyrë në zonë, është rëzuar dhe ka penalti. Penalti, rëzohet Seferi, minuta 24, penalti për Shqipërinë. Penalti e varë me inteligencë, dashur miq, ndoshta do ketë nevojë për lëvizjen e varit, po ishte një nga ato lëvizjet e zgjuara të Seferit që na dha një penalti në minutën e 23 në Kishinau. Rasti jashtëzakonshëm për kontarën tonë. Ka shumë nevojë për varë se ishte shumë afër arbitrit, nëse është e gjitha për të parë, po Seferi. Do të parë ndonjë goditje presin përsëri, tashojmë momentin. Lorenz, lojtari ka shkuar për të goditur topin, duket se ka goditur se tek. Ky është momenti, një moment tjetër nga një tjetër pamje. Ka një goditje në këmbë. Po, ka goditur. Ka një goditje, ka hyrë kompleti. E favorizuar kjo goditje edhe nga prekja e keqe e topit të Seferit. Po ta shohësh se ka topin me cep dhe i rrshket këmba. Për t'ia shpjeguar gjithë ata që janë në radio, topi ishte i diskutueshëm. Lojtari moldav shkon për ta larguar me forcë. Seferi prodhu më përpara dhe goditi këmbën e Seferit. Kështu që penaltia Lenz është e konfirmuar, është e vërtetë. Po ishte në momentin. Ishte afër arbitrit. Shohim kush do të godas. Nuk mendoj se mund të kishte nevojë për VAR. Ta shohim kush do të jetë lojtari që do godas penaltin. Fokusohet Silvinho edhe portieri kundështar. Shnisur me këtë goditje dhe shohim Çika Meshi. 1-0 për Shqipërinë, bllokohet ndeshja minuta 25. Goli i parë për Sokol Çikalleshin. Goli i Shqipërisë dashurish 1-0 në Moldavi dhe autostrada drejt Europës tashmë është shtruar. Tifozët e Shqipërisë, këto janë tifozët e Shqipërisë. Shqipëria ka pushuar Moldavinë dhe për tifoz dhe mesa duket Çikalleshi është ai i kritikuar, i përfaluri, i njeriu i jashtëzakonshëm që na ka sjellë të fitore 1-0 dhe Shqipëria tashmë e sigurt drejt europianit. 13 gola në karrierën e tij për Çikalleshin në 58 ndeshje ka zhvilluar me kombëtarën, po i afrohet rekordi i Rën Bogdanit me 18 gola në ekipin kombëtar. Në fakt nuk ka pasur ritëm golash. Kritika më e madhe për të është bërë që nuk ka konkluduar. Ka lëvizur, ka sakrifikuar shumë, por mos haro që peshorja janë golat për Çikalleshin. Edhe kam përshtypjen Gzim për këtë arsye i ka lënë sot edhe Silvinho penaltin. Po, sigurisht. Ndoshta Bajrami mund të ishte lojtari i parë goditës. Është sigurt fare që ai ka nevojë të lirohet nga ana psikologjike. Por
duhet të thënë edhe që ka dhënë i godet shumë mirë penaltit, se kemi parë godisa. Edhe në Turqi, edhe në Arabi kur ka qenë, është lojtar që godet penaltit. Por në 7 ndeshje ky është goli i parë për Sokol Çikalleshi. Në drejtën, ke penaltia ka merit dhe Çikalleshi dhe Seferi, po dhe arbitri u tregua bujar. Bujar për penaltin. Po, tregu bujar. Ku ishte një penalti? Për të thënë vërtetën, e detyror, ishte një penalti 1 metër larg arbitrit, nuk evitonte dosh. Në të gjitho në të gjitho eliminatore arbitrat nuk na kanë hëngër hak në asnjë. Jo, nuk na kanë hëngër, por na kanë qirasur. Edhe mund të kemi patur, domethënë një lloj përqindje Lorenz që i kemi patur pak në favor. Edhe që jemi ulë tavolinë me arbitrat dhe për atë qirasë. Duke krahasuar me çfarë na ka ndodhur më parë, se më parë rasti i padrejtisë tonë është masakër, masakër. Sidomos ka një reagim nga Moldavia Glend. Goditje dënimi nga 40 metra, topi drejt zonës ka dalë Berisha grushton. Porta e boshatisur për momentin vazhdon diet në rrëmuj në zonën tonë. Një tentativë drejt portës bllokohet nga Hysaj. Ishte numri 9 i skuadrës moldave që provoi Nikolaescu. Ka futboll dhe ka reagim. Moldavisë tjetër goditje me kokë. I mirë reagimi moldav. Tani ata nuk kanë shumë, kështu që ndeshja bëhet shumë interesante. Kam një mendim tjetër për sa i përket këndvështrimit të arbitrave. Vazhdo. Ne na duket sikur këtë radhë na arbitrojnë mirë sepse kemi qenë të pakënaqur gjithkohon me arbitrat. Ky sezon ka qenë një sezon që ne na kanë ta thash pra ne arbitrimi tonë është histori pa drejtësie. Ka qenë një histori pa drejtësie. 70 vjet histori pa drejtësie. Tani ne nuk kemi mësuar të shohim një drejtësi. Ne jemi shumë keq për mi opinë Jeminit. Jo, jo. Lenci do të ishte i parë që do të thotë arbitrat jo i kanë rënë drejt, po dhe na kanë favorizuar. Çikoni do ta thotë këtë. Ne kemi sot besimin që hym në fushë dhe dim që arbitri arbitri nuk do na bëj kur ndeshje. Po se kemi mase kemi shefin zonës president UEFA-s. Do të shoqë. Ajo na takon ajo. Kjo është e mirë arbitrojnë, të na arbitrojnë drejt në atakon. Le ta mirpresim këtë gjë. Po mirë. Ne kemi hall. Ne kemi hall që kur të përfitojmë nga UEFA, mos përfitojmë vetëm ke kombëtarët, përfitojmë edhe ke futbolli vendas. Po çfarë ti bën futbolli vendas? Po çfarë ti bën? Të bëjmë çika që shkëndojmë. Nuk është rasti. Ky është vetë muhabet procesi dhe pasojë. Sot e dikzohemi kombëtarës, po kujdes Moldavi Inglet. Ka frikë të futbollit. Ne kraojmë ditën e përgjithë Moldavisë. Për një faull të Gjimshitit ndaj numrit 8 Motpan. Dhe ka një shans tani Moldavët për të ofruar në zonën tonë kur është minuta 28 në këtë pjesë të parë. Është një goditje dënimi shumë afër vijës anësore tek flamuri këndit, gati jemi aty afër. Rata, një krosim në shtyllën e parë, goditje me kokë, largohet topi, shkon jashtë zone në anën tjetër, por vazhdon aksioni moldav me një tjetër krosim nga Rapçuk. Topi është larguar, por ka një rrëmuj në zonë dhe faull në sulm i moldavëve. Faull në sulm ndaj Ismailit nga numri 9 Nikolaescu. Është një faull për ne pra brenda zonës. Reagoi 0, vazhdon rezultati kur është minuta 29. Jemi shumë afër. Sidoqoftë kjo është vetëm kualifikimi. Kjo e Çikalleshi ishte një penalti edhe personaliteti. Ai është lider i munguar ndoshta të themi ne në këtë kuadër kontare dhe mbas polemikës së madhe të mbrojës. Kështu që ndoshta ka dashur të japi një gradë më shumë Silvinho do i ketë dhënë penaltin. Ai ka marrë përsipër këtë skuadër për ta çuar pak më parë. Do t'i japi një lloj detyre tjetër Çikalleshit, e cila i mungon. Atë që ndoshta si lideri në këtë kontare. As Astane, as Ramadan, as Verami, ndoshta Çikalleshi do të ishte lideri në syt dhe mendjen e Silvinhos të kësaj kontare. Dhe penaltia është Çikalleshi është nga lojtarët që bën detyrën. Nëse mund të flasim për një lojtar net, paktën është për Çikalleshin sepse e njohim edhe personalisht, ndryshe nga shumë të tjerë. Pra, është i disa kontare. Ne dimë shumë mirë se çfarë djali është ai, domethënë ai jashtë fushës blerët. Kështu që ai ka qenë në një moment edhe duke u larguar nga kontarja kur ekipi ishte në vështirësi, e mbam mend vitin e kaluar me Rejën doli hapur. Kjo është Flojë. Doli hapur në një intervistë dhe tha që jam gati edhe për të larguar nëse jam un problem. Por sot e shohim që ai është rikthyer, është një lojtar formacioni, një lojtar që vërtet ka shënuar pak, por jep shumë për skuadrën, kthehet mbrapa, ndihmon në mesfush, sakrifikohet, përplaset, vrapon. Pra është një futbollist që i plotson kërkesat e tij. Po ta shikosh, që u ka ardhur të vinë deri më sot, nuk janë sulmuesit që shënojnë. Janë mesfushorë. Shënojnë të gjithë. Shënojnë gjithë skuadrën. Nuk kemi dot një misionar goli, ishte ndryshe kur ishte broja. I ka munguar, broja, i ka munguar vetëm Çikalleshi, se ka shënuar të gjithë. Kur ishte broja ne e dinim se ku do ishte goli, kurse sot goli është shpëndar. Bilas ka një shprehje që thon bilas se dëgova në futboll amator, gjuni nga larg. Gjuni tha se konë se vinë gjithë gjuni nga larg. Jo, kjo gjë e mirë gzim, kur shënon gjithë. Minuta e 30. Kur shënon zero për Shqipërinë, goli i Çikalleshit, por ka një tjetër mundësi skuadra shqiptare lojtare që provon me Çikalleshin tani në krahun e majt. Shohim këtë aksion dhe më pas shkojmë në publicitet me Ramadani topin, më pas për Aslanin në mesfush. E qarkullon me qetësi Shqipërinë në mesfush, që shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pastaj. Minuta e 34, Moldavi-Shqipëri 0-1, por para një minuti, gjatë kohës që ishim në publicitet, kaluam një moment kritik në zonën tonë,
ku për fatin e mirë arbitrin dha një goditje dënimi në favor të kombëtarës tonë për ndryrje ndaj Gjimshitit, një rrëmuj në zonë. Lorenz Tjepe më qartë edhe nga tre këndet që ofroi legjia ndërkombëtare. Nëse ai e konsideroi faul atë të Mitajt, ok, pastaj ai rasti aty është shumë i dyshim për penalti për Moldavinë. Është një penalti. Sidoqoftë ne po kontrollojmë për penalti. Ndërkohë është aksion të Çikalleshit. Ka pulojën për tek Hasani në krahun e djathtë brenda zonës. Hasani kërkon hapësirën, krosson në qendër, largohet topi nga Revenko, shumë afër Çikalleshit. Etemi të rrezikshëm. Pra, pati reagim Moldav, si qoftë në rikthyer ekuilibri, kontrollojmë lojën dhe vertikalizojmë, çka do të thotë që të mbajmë në tension mbrojtjen Moldave, por asnjë moment të mos jenë qetë. Po luhet vetëm në krahun Moldav, domethënë aty po mbahet topi në gjysmën fushën e Moldavisë, për të thënë vërtetën. Shqipëria nuk ka rrezikuar pothuajse vetëm një moment, ai që po fol, që po diskutonin edhe pak më parë. Pjesa tjetër pastaj nuk ka kaluar rreziqe për Berishën. Ke Shqipëria Glend na bën përshtypje ai, jo, inshallah jo. Na bën përshtypje që kemi futboll kontroll. Pa raste. Po shënojmë, kemi, domethënë nuk ka nevojë të bëjmë 3-4 raste. Tjetër faull i vogël në mesin e fushës ndaj Aslanit të radh, arbitri e thret afër numrin 8 Motpan. Jan këto faullet e vogla që vazhdojnë ta shqetësojnë edhe arbitrin Kollum. Neve jemi të futur në Evropian. Ne jemi të futur në Evropian. Atje s'ke shansë ta dominosh këshilohen. Neve duhet kryojmë raste, sepse vetëm në përmjet rasteve, ati kur du luajmë në grup, do mendosh atë kualifikimin. Kur ti ke pjellurit vogël me Moldavin, që është inferiore, që të pret, i bie që neve kemi rrugën. Sot s'ka shumë bështarë. Sepse dhe me Polonin, dhe me Qekin, po ti bashkë. Edhe Qekia, kështu vjen, kur të kujtojme me ne. Do të na dominojnë të arabi, po. Ne përgjësi do të arabi vjazit. Ky është sezoni me suksesë kombëtarës, ka shumë pak raste me satare ndeshës. Po ta shikosh me vëmendje. Për raste. Transformohet gjithçka se kujtohet Gjani Debiazi, mënyra si ikëm dhe lojrat që ne bëm atje pastaj. Detyra e Sidinjës është që atje shkojmë me një tjetër paketë, me një tjetër mentalitet, me një tjetër formë. Ne europian po shkojmë me dinjitet. Me thon 12 gola të shënuar deri sot. Ky ka gati si fundi parë. 3 gola të shënuar. Jemi me shifra frikshme. Jemi shumë pragmatist. Jemi kemi kriju 5 metra, kemi bërë 2 metra, mos harro. Jemi shumë pranë. Mirë, mirë. Sa kemi bërë, sa kemi kriju. Të modelit tarësh ka. Ndërkohë ka një aksion për Seferin në krahun e majt. Provon dhe drejt zonës Bajrami. Rimer topi përsëri Seferi. Qarkullon duke thyrë mbrapa te Kaslani. Shqipëria kontrollon lojën. Shqipëria superiore ndaj Moldavisë me lojtarët që kanë mes fush Aslani Bajrami. Në rast se ka një fjalë që unë do thoja për këtë kombëtare, është një gjë që s'kam arritur ta them në 20 vjet që ndjekim tani shqiptare me intensitet. Fjala e vetme është personalitet. Kjo kombëtare ka personalitet. Po pra, në fund e the. Ajo është që po diskutonim, që ne edhe në europian nuk është do shkojmë si më të vegjël. Ne do të nga dera e madhe. Ne do shkojmë si vendi parë 20 vjet. Ne sot po fituam, shkojmë si vendi parë në grup. Dhe është e rëndësishme edhe vendi parë sepse na çon në vazon e dytë. Dhe vazo 2 do të thotë një short më i favorshëm. Po patjetër, dhe brenda atyre skuadrave që janë. Glenti duhet të dish mirë, dëgjova që neve nuk na përplas kanë me Serbin për disa arsye, nuk na fusin në një grup. Ka një gjë të tillë? Janë marrë parasysh. Kanë dëgjuar se nuk luajnë me Serbin, por ne nuk është se kemi një në Shqipëri më duket. Është një mekos me Serbin. Gjithë vendet që kanë probleme kështu ta hapin. Pra deri finalen nuk përplasen. Shikoj, Shqipëria me Serbin nuk ka asnjë problem. Jo, jo, erdhi nga e referohemi kur ajo që do, po nuk ka asnjë problem. Për moment nuk ka asnjë problem, nuk ka një njollë për shkak të UEFA që këta dy ekipe nuk do të luajnë bashkë. Kam idenë që po, ka një dritë kuqe. Kam idenë, por nuk jam shumë. Pse nuk e ke idenë ti? Se gjoksim ky është momenti. Gjë ndodhen atje? Glen, të lutem, është një pauzë ndeshje që unë do doja të prezantoja me të dërguarin special të sfidantit sportiv. Ka gjithë ditën që viziton në Kishinau dhe ai ka zbuluar. Ka zbuluar. Unë i thash një lajm, thosë ti as pa zakon Manushit, ai ma ktheu lajm zakonshëm. Manushi kishte qenë atje. Ata sot gjatë ditës kishin qenë. Manushi ka qenë me Partizanin mos gabon. Jo, jo, apo në një udhim tjetër. Ai qenë në Kishinjev, domethënë një ditë përpara dhe ishin një tunel gjatë 55 km që ishte kantin verde. Në periferinë të Moldavisë. Dhe Manushim thotë që kam qenë thotë dhe tunelet janë që të kohës romakëve. Është një vend verash i jashtëzakonshëm dhe shumë i vjetër. Është një 40-50 minuta larg Kishinevit. Është vetëm një atraksion në këtë kohë. 55 km ka një shishë të verë. Special që s'po kujtohet tani. Dikush mund ta thotë. I verë moldave e famshme. Po ka verë. Lidhet me zonën e si quhen ato e drakut. Të dërguar ta kur famshik që kemi zbuluar i thash kjo që ka ndeshja. Jo, false ka. Sfida sportive ka tre dërguar. Ky ishte njëri prej tyre, dy tjerë dhe kemi pjesë pyetja ime, nëse atje ka një rrezik për shkakun për luftë ose ata futen në tunelet e verës domethënë dhe kanë verën e sigurisë. Fut kanë verën pas tërma. Atje është një futesh kopaqe, nuk ka luftë. Verën pas tërma.
dhe nuk e di sa ushtin ky stadium i njësoj sa Trevo Fejzo i Jeminit sot. Me këtë një gjë për të diskutuar dhe për t'ju pyetur pak juve. Duke qenë se Moldavia sot kërkon fitoren, apo bën shumë pak ajo për ta kërkuar këtë fitore sepse vazhdon të luaj prapë mbrojtje. Apo aq mundi ka çe ka kapacitet. Ajo është puna një lojë shau, që njëri luan sulm, tjetri luan kujdesur. Ka shumë, ajo do të përfitojë më shumë nga gabimi jon sesa nga krijimi i vet. Sa më shumë largojnë, jemi gjithkohon presion, jemi përpara dhe ajo kërkon të përfitojë nga një gabimi jon. Kjo është mundësia e Moldavisë. Sa më shumë e shoh të kontare, aq më shumë mendoj që kjo është një kontare Bajram Jaslani. Sa herë kapin ata topin me sushër, u thonë nga katër lojtarë kundërshtar dhe gjen gjithmonë gjendje. Dy lojtarë njëkohësisht në kontare si kjo, ne nuk i kemi pasur. Aty gjendë paqen kontare, po ta shikosh. Dorëzon topin te ata dy. Sa më shumë çdo ndeshje që shoh bindim që Bajram Jaslani është boshti. Po jo pa qëllim Interi, po insiston te Aslani që ai është Interi kërkon atij të jetë sin kontare shqiptare ke Interi, se Interi studion ndeshjet e kontare shqiptare dhe mirë bën Interi. Aslani e ka fituar topin përsëri në qendër dhe provon të dalë në kundërshtim tani Çikalleshi, por është më i shpejt. Kundërshtari ka prekur topin më përpara Krajkun. Që e marrin përsëri Moldavën dhe thyet. Ndonjëherë ku kanë një fjalë të mrekullueshme, si Gjergj Tamanushi, mos e merr për një, lej pak të gëzohemi. Tha që Interi studion dhe shitoi. Atë. Por vitet e Stanit, ai tha, ai sugjeroi Interi që jo, po Interi i thotë Stanit, bota që bën Shqipëria dhe kene, ja thot Interi mor fjalë për fjalë. Atë, Aslani është futur në një proces edhe studimi bashkë me Çalhanoglu, i cili po e ndihmon shumë që ai ta kuptojë këtë pozicion. Vetë në një intervistë në grumbullimin e fundit të kontarës tha që po punoj shumë me Çalhanoglu sepse ai është një nga tre mesfushorët më të mirë të botës në atë rol. Kështu që ai po merr është një fazë leksionesh. Edhe mbështetja. Fakti që Interi nuk e la sot këtë vit të shkojë Guazim do thotë që Interi beson te ky lojtar. Dhe ai me shumë gjasa do jetë. Dhe ai ka përshtypjen që u përmirësua pak sepse edhe në ndeshjen që zhvilloi në kampionat, po kontarja i ka një pasim shumë mirë, mori vlerësime shumë mirë në atë sfidë. I ka rritur shumë vlerën sepse këtu kontarja jon mbështetet e Aslanit. Nuk shiko, po ta shikoni, asnjëri prej lojtarëve në klubin e vet nuk luan siç luan kontarja. Asnjëri. Shiçar kundër. Edhe Bajrami nuk është të sigurt. Tjetër dali përpara Bajrami. 3 kundër 4. Bajrami provon goditjen vet nga distanca. Në dy kohë provon nga 30 metra. Ka shumë mirë në topën ush. Është shumë i shpejt kontroll në topit dhe i bën zgjidhje direkt. Kokën lart, shikoj si kokën lart. Ktheu kokën majës, dhatas goditi po. Tari jashtë kokës. Ne kemi një presioni Çikalleshi Xhim që e fiton topin në fush. Edhe Hendeku duket i madh more Bajram Jaslani me çka kemi pas përpara, erdhi një lloj lojtari me frymë europiane, një shqiptar i lindur jashtë, i kultivuar jashtë në gjithë aspektet. Një nga ata që nuk ka zonë energji kot duke ishte skela, po ishte i vetëm skela kur. Po skela prap ishte prap vetëm çum skela, çum lore, po çum Gjermania se vite nga Gjermania. Po çum Gjermania ka ditë sot, ka ditë linjë sot. Ja, ka ditë skela. 255 pasime Shqipëria. Minuta e 42. Shqipëri Moldavi 1-0 për Shqipërinë. Top Albana Radio në podcast, në Melody TV dhe kudo mund ta ndiqni këtë ndeshje dashur miq. Mos jepni shpejt makinës, merrni lloku nga ne formacionin dhe shijojeni shiun në makinat tuaja. Për gjithë ata që kanë ngelur sot trafik sepse ky është orari i shiut më të madh të ditës sot. Nesër pastaj do ketë kohë të mirë, më duket. Tirana si se besohet kohës. Ma ky është gjyqtari më alt tani që po është Champions League. Është autoritar. Nuk ka nga këto gjyqtarë. Është gjyqtar që sa kemi takuar më parë. Çepak e lehtë. Penaltia gzim çepak e lehtë në dukje. Jo, ne di ka shëlë fare. Ne tabaka e kishte 20 cm. Ne na bë kështypje, neve na bë kështypje, na jep një penalti të tillë. Ka shëlë atij. Për historinë që kemi me arbitrin. Jo, një gazetar vjetër kur gjikonte një penalti që edhe ishte edhe s'ishte thoshte, po ta shikosh te duket pa. Kjo duket sikur s'duket. Shikoj. Nuk e thoshte dot. Edhe një herë që ta mbyllim këtë kapitullin e arbitrit. Ne na bën përshtypje të madhe sepse mos harroni që vitin që shkoi, që luani për eliminatorët e botërorit, nuk na është dhënë një penalti në Poloni, 200% po, penalti. Po, e vërtetë. A kuptoj? Dhe duke marr parasysh ato raste, tani që ka qenë, po ishte 0-0. 0-0. Histori pa drejtësi. U mundëm 4-1. 4-1. Dhe aty që ne kemi presidentin e shtetit, vetë presidenti. Pa drejtësi shumë e madhe. Presidenti ishte edhe shumë e mirë, që mos ta bëjmë pa drejtësi. Ishte edhe 10 e di. Ka qenë 10 vjet aty ai. Po s'ka qenë vetë presidenti, ishte antar komiteti aty, ishte në tavolinë. Ore,
Barcelona pagoi 8 milion euro për mos tirën qaf. Neve kemi atë, ne nuk duam ta vinë qaf, ne duam drejtësi. Na jepet ajo që na duam favore, se kjo kontare nuk ka nevojë për favore. Kjo është tamam, mos ta bjerë qaf. Po, dakor, po pa drejtësi që ka vënë vendi. Po po, shumë e vogël. Shumë e jone do të bëjë punë me futboll. Madridismo sociologjiko. Kufi do të Shqiprin, ti thon na nxjerr në votat e para të madridësive. Tani duam drejtësi thotë. Se thot një arbitër në shkatron, më dhan të dy palët sa lek për drejtësi. Edhe i rash drejt. Po patjetër, ajo drejtësia është gjë madhe sa diportës. Goditje dënimi për skuadrën moldave, rreth 40 metra nga porta e Berishës janë hedhur gjithë përpara në sul moldavët, ndërkohë që fallet janë 11-6. Krosimi ndërkohë drejt zonës, një goditje me kok topi në rrëmuj, por e kontrollon Berisha pa probleme fare, me shumë qetësi. E jep qetësi gjithë skuadrës Berisha me këtë top të kontrolluar, kur kemi dhe 1 minutë lojë nga koha e rregull plus dhe koha shtesë në këtë pjesë të parë. Sa mund të kemi këtë pjesë parë jemi në shtesë? Besoj 3 minuta. 3 minuta ka shumë. Po se spati në lese. Ja shumë spati në lese, as vari në minutë, nuk ndryri. Spati as do të ndalua loja sa ndoshta, nuk e di. Unë them 1 minutë. Tani masi bën shumë. Për të bërë ndoshta edhe një përmbledhje të vogël, nuk është se kemi kaluar rreziqe të mëdha në zonën tonë. Unë prisja një Moldavi sot më agresive, më ngacmuese, që mund ta vinte më shumë në vështirësi, po krosi parashikushëm që kanë gjithë. Shikoj, edhe ne nuk ka asnjë vështirësi. Edhe ne nuk kemi bërë ndonjë vetëm penalti e këqë. Ne bëjmë llogaritë tona, ne kënaqemi me barazimin. Kemi kontrolluar dhe topin. Mbajtja e si zbresim neve. Mbajtja e topit kontarës ton tani është stil loje. Po pra, ta thashë mbajtë edhe me çekin. Porosia që la kryeministri tjetër kundërshtuar përpara. Po, që kur la kryeministri aty fillon. Topi humbur i Bajramit, më pas ka një faull në mesfush për Moldavët. Mbajtja e lojës e ka një logjikë më nëse tash. Mbajtja e lojës do të krijosh raste. Por në zonat e 70 ca, me 20 ca, thotë ca raste kriju. Se shkëllur rast, atëre, qarë është kjo më nëshë? Si falë pasi duhet kundështoj. Kur Spanja filloj të varfroj krimi në rasteve, thanë ata si ku për i vjef vdekja. Spanja ka gjithë jetën. Spanja kishtë gjithë jetën, po prodhon të raste shumë. Pasaj ishte problem që i bërin si bënin. Po ne nuk po i kryon shumë raste. Një ndeshje ku ne në dy barazimi, le ta mbajmë topin. Pastaj mos harron, ky nuk është stili i krimit rasteve në çdo vëmendush. Hajde çaj stili joni lojës. Hajde çaj Moldavi. Po më ka çdo vëmendje se Spanja sa raste bën. Në Evropian, në Evropian ky nuk është stili joni lojës. Nuk do dominojmë në lojë. Ne do kthehemi ke foleza jon. Kemi komo gzim në një vit. Do jesh si ç'është Moldavia sot, do jesh ti në pritje, ha? Po më pas do luash me Anglinë dhe Gjermaninë. Kishim Polonin. Më ka dëgjuar që do. Patjetër, ndjema, ai kishim Polonin dhe Çekin. Po. Ato nuk është se janë ani luçe larg Gjermanisë dhe Anglisë. Janë skuadrat e nivelit. Ne me ato si luajtë. Dakor. Tjetër duke u përshtatur. Ndaj Aslanit, 2 minuta i shtesë. 2 minuta shtesë, minuta e parë po luhet tani është drejt fundit. Isha më afër se sa 1. Se mund të thosh edhe 1, po thash 3. Një minutë largs. Po 2 minuta pra kaq. Manush, ne vot kërkoj falje që tha 3 sot. Është afër. Isha më afër. Ai gjatë. Ai më ka dhënë se ku çeka. Me 2 ora. Mbaron minuta e parë, kemi edhe një tjetër. Çfarë po thoi Lorenz? Kishte diçka? Apo jo. Jo, jo. Sa më Manush po. Si do çolli i Çikalleshit do me sfush, goditë dënimi për Moldavët. Do provojnë ndoshta me një top të gjatë për të ofruar në zonën tonë. Sërish larg, jemi rreth 60 minutë, 60 metra nga zona jonë. Jo, do të thoya edhe një gjë tjetër. Sërish Silvinho ka të drejtë formacion. Kur pash se Ferri Çikalleshi do doja ndoshta uzurin aty. Sërish ka të drejtë Silvinho. Jo, po se ka lëvizur formacionin. Nuk e lëvizur formacionin. Nuk e ka lëvizur. Ky është suksesi kësaj kombëtare. Një ndrim ka vetëm që ishte Ismaili, që ishte vinte nga dëmtimi dhe sot ishte formacion. Nuk ka asnjë. Fal ndërkohë për kombëtarin. E kemi tante procesi ti. Ne dim përmendesh formacionin tani. Mi pra mirë. Madje ne dim dhe ndrimet. Po të ndrohet ndrimet ne i dim tani. Ne i dim dhe ndrimet. Gjasula, Daku. Po, vaje ku ka do nxjerr. Po pra, zuni është fort, zuni është mirë. Do nxjerr Çikalleshin. Çikalleshin do fut, do fut Daku. Nuk do ta prek. Ndërkohë bie Bilbili i arbitrit Kollo mbyllë pjesa e parë, 47 minuta largohet Silvinho 1-0 për Shqipërinë me golin me penallti të Sokol Çikalleshi. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pas për një analizë pjesës parë. Jemi sërish në paso, ka përfunduar pjesa e parë e sfidës mes Shqipërisë dhe Moldavisë në Moldavi 1-0 me golin e Sokol Çikalleshit. Ka qenë një pjesë e parë përgjithsisht e qetë, domethënë me disa momente ku ndoshta arbitri u bë pak më shumë protagonist me dy momente. Njëra penalltia që na dha ne, edhe një rast që faulli ndaj Seferit dhe golin e Çikalleshit dhe një rast që ishte në zonën tonë, disa minuta më vonë ku ishte një moment i dyshim që ai dha faull për ne, domethënë në favorin ton, po kishte një moment të dyshim për nga përplasja se çfarë ndodhi në zonë, ishte pak një moment i që meritonte për të diskutuar. Po s'kam, jo, meriton. Nëse ai jep faull para, nuk futesh fare në diskutimin ç'a ndodhi. Po peti pa faull përpara. Po faull. Faull normal, nuk mund të thotë si faull. Po pra peni kontakt loje normal. Kontakt loje, po çfarë arsye pra bëhet i
i pak i diskutueshëm domethënë momenti. Shiko, pse jemi prapë te arbitri. Po, po ti referojmë dhe ndeshjet e tjera që ka arbitruar, është ndeshja 4 që na arbitron dhe duket sigurisht fatsjellës me ne, sepse ka, ka arbitruar 3 ndeshje, ka 2 barazime, 1 humbje me kontaren ton. Humbjen e kanë me kënd me kë. E ka me Francën, Francë Shqipëri 2-0 në Europianin e 2016-s, ndërkohë që Shqipëri Danimarka dal 0-0 në 2015-ën në eliminatoret e që kjo ka qenë ndeshje vështirë shumë në Shqipëri, është bërë në Elbasan Arena dhe Shqipëri një arbitër jemin që të arbitron 4 herë, do të thotë që si kompare të njëjtë mirë besoj apo? Po jo, jo se ky ka filluar që nga viti 2006 arbitër 4 herë është një shpeshtësi. Ka 15 vjet arbitër ndërkombëtar. 4 herë, është kjo është ndeshja e katërt në 10 vjet po them. Po me të njëjtën kontare 4 herë është normale se ka. Po po. Jo me të njëjtën kontare. Ah, që na arbitron Shqipëri 4 herë. Po një arbitër që arbitron Shqipëri 4 herë, është në normale. Ere fundit që ka arbitruar. Pagja, jo, jo, jo. Ere fundi që ka arbitruar është 2016, para 7 viteve. Po, tani që ne kena pas arbitra të tjerë që na kanë në ndërkombëtar, që na kanë arbitruar 3 herë. Por thënë vërtetën, arbitrat që na kanë arbitruar këtë vit në të gjitha ndeshjet kanë qenë arbitra top. Top list. Top list. Anglez, spanjoll, italian. Tani është vlerësim për ekipin ton, për ndeshjet që kemi luajtur. Nuk e di domosdoshmë se si. Jo, është vlerësim. Se si gjykohet në UEFA për ndarjen e arbitrave. Jo, shiko. Gjithmonë ndarjet tona janë konsiderohen të rëndësishme dhe ndarjet e arbitrave bën në sipas shkallës vështirësisë. Shqipëria futet me shkallë vështirësie të lartë këtu. Po çfarë shkallë vështirësie? Edhe për tifozerin, edhe për patjetër. Besoj se kemi bërë ndonjë problem. Po si kemi, ne na u dënua tani, jemi të paralajmëruar që nëse do na bllokojnë stadion. Është gjë e madhe. Edhe një herë, ndeshjet që luhen në Serbi, në Shqipëri, në kanë një shkallë vështirësie të lartë. Nuk është që sojë të arbitrosh në Zvicër, apo jo? Dhe përveç asaj, Shqipëria e ka rritur shumë lart stekën si vjet. Është vend parë në grup. Normal që po të luaj me Çekin, me Polonin, nuk mund të vinë një arbitri edhe një dorës dytë. Doja ta diskutoj me ju pak është kjo, kur kundërshtarët luajnë me ne, duken shumë vegjël. Si e shpjegoni këtë gjë? Për shembull, ne sot këto eliminatore, këto eliminatore. Ne prisim që kur erdhi Polonia këtu të na dominonte. 10 minuta, 15 minuta vuajtëm, pastaj pjesa tjetër. Po dhe jo. Me Çekin u zvoglua. Sot Moldavia priset shumë më shumë, me thënë vërtetë. Po Moldavisi duhet 3 pikësh edhe rrinë në mesfushë vet. Domethënë kjo ka të bëjë me lojën tonë, me mënyrën, me stilin, me si kemi ndryshuar. Do duhet përgjigjesha me këtë lloj analize. Mbas fitores së Spanjës me Çipro, pyetë trajneri spanjoll. Po. Sa larg shkon kjo Spanjë nga gazetari? Kjo Spanjë thotë ai do shkojë shumë larg. Jemi çik më mirë se ndoshta erë të tjerë që kanë topin. Thotë De La Fuente. De La Fuente. Dhe në moment sektuar thotë, por ka shumë skuadra tjera që mund të shkojnë shumë larg dhe numëron. Anglin numëron një kombëtare tjetër që ishte shumë interesant, Francën, dhe një dy kombëtare tjera dhe thotë dhe mos u habitni thotë De La Fuente nga Shqipëria. E kishte pranë ndeshjet tona. Me një ka studiuar me një seriozitet interesant. Dhe ajo që më bën përsyje është kjo që nuk është më utopi nëse ne sot në këtë tryezë themi që Shqipëria mund të kalojë grupin evropian. Po kjo s'është e çudi. Nuk është e çudi. Çfarë po shmundur? Pa imagjinosh me analogjikën e kulturës tonë. Edhe një herë. Po si ndryshon? Edhe një herë. Citojeni pak. Ne jo jo jo. Për mendimin tim. Jo jo jo. Fare. Kalimin e grupit nuk e quajmë më çudi. Asu se quajmë se quajmë më çudi. Atëherë nuk e di ku do jemi, por në rast se ne kemi të parët bazën tonë dhe do kemi skuadra tjera që e di që nuk mund të rrobë Italia. Do kesh apo shtemi? Italia nuk do të rrobë, këtë ta kemi bindje. Edi, po do kesh Slovakim, do kesh Hungari, do kesh ja të ti marr ca ekipe të nivelit ton. Ato turqin kanë qeftë rrafin. Turqi, se janë shumë futbollin aty ata. Ca ekipe të tjera. Belgjik, ti që ekspert i gjuhës, kam gjetur lojtarin me numër 11 tek Moldavia që quhet Kaimako. Kaimak. Kalie. Kaimako, interesant. Kaimako. Po ti shohësh moldanët, moldavët kanë dhe pak emra çudi, por sulmuesi është Nikolaescu, që duket më shumë si rumun se sa si moldan. Miks janë ato? Njëri quhet sulmuesi Kraut Maj, quhet Postolaki, që quhet si grek, më shumë si emër grek se sa kanë një rata, kanë një rata. Rata po ashtu. Rata i thon miu te. Tani Edi se zgjua Edi. Do të thonë është një tjetër rata. Mos ta kaloj logjikën tënde sepse jam më pëlqeu shumë. Cila? Ne 30 duhet sekunda, me të vërtetë. Po, ne me të vërtet kjo jemi aq të entuziazmuar nga kjo kombëtare këtë herë sepse tha ne mund ta mbyllim me 19 pikë, a imagjinon dot? Dhe si mos mendojmë që do ta kaloj grupin, po patjetër që pjesën tjetër do na thuar se ti ke qenë dyer në Moldavi dhe ke arbitruar. Shkojmë në publicitet. Edicion informativ i Greqisë do të kampionë Evropë dhe ti mos e ndroni dot këtu.
rikthehemi në paso në këtë pjesë të dytë, edhe pjesa e dytë e ndeshjes Moldavi-Shqipëri, minuta 49 ka 3 minuta pra që ka filluar sfida. Kjo është minuta 4 që përluhet tani, 0-1 vazhdon rezultati për Shqipërinë me golin me penalti të Sokol Çikalleshit, ndërkohë që pati një tentativë të Shqipërisë vetëm pak çast më parë me një goditje nga distanca të Seferit. Ndërkohë që duhet thënë që skuadra moldave ka bërë një zëvendësim, ka dalë mbrojtësi Kraut Revenko dhe është futur në fush Maxim Kojokaru, mesfushor i Kraut të djathtë. I vetëm një ndryshim pra për skuadrën e Moldavisë dhe trajnerin Kleshenko. Në këtë pjesë të dytë kombëtarët shqiptarë vazhdojnë me qetë informacion të pjesës së parë, vazhdon 1-0, duket momentet qeta të dyja kombëtarëve. Tani është Moldavia e cila ka pak më shumë kontroll topit, pak në këtë pjesë të dytë duke tentuar. Ka një lloj tërheqje tonë, domethënë një gjysmë fushë, po e presin kundërshtarin domethënë në këtë moment. Ju them disa shifra se sa fiton kombëtarja me kualifikimin në European. Po ndërkohë ndjekim të aksion. Gjimshidi largon me kokë, më pas Mitaj pastron zonën dhe s'ka më rrezik. Shqipëria me kualifikimin përfiton 9.25 milion euro direkt. Pra sot, Shqipëria që kualifikohet në European fiton 9.25. Pastaj, çdo fitore brenda grupit në European është 1.5 milion euro, çdo fitore, çdo barazim 750.000 euro. Kalimi i grupit është 2 milion euro shpërblim, nëse e kalojmë grupin. Dhe nëse vazhdojmë me raundet e tjera është 3.2 milion euro çdo fitore, ndërsa finalja ka një shpërblim 5 milion euro. Pra janë finalja. Shumë apo vetëm finalja. Ndërkohë provon skuadra moldave një top drejt zonës, largon Ismaili, pastron më pas zonën Asani dhe kjo ka mundësi Aslani për dalë përpara tani me Çikalleshin. Super. Provon në krahun e Majt Seferi, ka marr topin. E bën i qet, por kthehet për ta qarkulluar me siguri me Aslanin në mesfush me Bajramin. Ka një lloj avancimi përpara të moldave që janë rreth 6-7 lojtarë në gjysmën fushën tonë, kanë bërë presion edhe ndaj Aslani për të marrë topin dhe ja kanë marrë topin pa fault. Edhe nuk kanë ça humbin tani Moldavia do të luajë. Kanë shtuar presionin, kanë qarkulluar topin më me shpejtësi në këtë pjesë të dytë, pa bërë të rrezikshëm Moldavit. Normalisht duhet të presim diçka prej tyre. Aksion në krahun e djathtë, një krosim drejt zonës është i dobët. Në hyrje të saj largon Mitaj. Vazhdojnë ta kontrollojnë topin përsëri moldavët rreth 40 metra larg portës. Por janë të gjithë tani në gjysmën fushën tonë. Provon me këtë dalje përpara Babolio në krahun e Majt, aty ku ndodhet Repçuk. Ka një kombinim më pas me Motpan, një top drejt zonës del Ismaili bashkë me topin dhe Bajrami me qetësi pastaj e zgjidh me Ysaj. Asani, pak i përdorur Asani duhet thënë në pjesën e parë, shumë pak topa ka prekur. Kontrollon ajo tani që del nga ankthi dhe kontrollon sërish lojën. Është e kuptueshme dhe e prishme. Disa minuta të mira për Moldavët. Me të drejtë Emili thot ata nuk kanë se të shumbin, është një moment ekuilibri, reflektimi, por mbi të gjitha ne duhet të themi ke loja jon, ajo e kontrollit dhe ndoshta në lvizje mund të fillojmë ta bëjmë nga stoli. Nuk e di nëse është pra të vizë, po vetëm se shikoj që kombëtarja jonë është futur e gjitha në mesfushën tonë. Sidoqoftë pra edhe ka një epërsi territorial. Do një top i humbur, ka mundësi tani Moldavia brenda zonës. Provon në qendër, del Berisha kontrollon topin. Kto kthimi topit brapa shumë i kujdesshëm dhe Ismaili, një top i humbur në fazën e ndërtimit e gjën skuadrën tërsisht të papërgatitur mbrapa, por ka zgjatur pak këmbën sulmuesi me numrin 9 Nikola Esku, duke dëmtuar pak Berisha në momentin që e kontrolloi topin portieri jon. Topi i Seferit i gabuar dhe ishte një kundërsulm i skuadrës moldave, por pa rrezik sepse Ismaili është shumë i kujdesshëm. Mbaj Berisha topin, kontrolloi, administratoi, shifi shokët në sy, hapi lojën ashtu siç ka ije. Berisha, je lider yn Berisha. Ky futbollit. Mërë këzirësie. Dëgjo, lider ynë, absolut është bërë. Ku e ke të dërguari nëmër 2 të sfidatin sportiv? I dërguari nëmër 2 do t'ishtë ishte me flamurin e Shqipërisë atje, a ra pare, a i arroj, arroj t'i informon dhe për sfidatin, për shion ndeshje. Si dhe qëpë kjo ndeshje? Sot nërkohë për e them një sekret, sot në Stadiumin e Albania gjatë ditës, një janë zhvilluar disa prova për koncertin që do ketë në ndeshje, në bas ndeshjes me Ishuj Faroa, pra për përgatitje festa. Do thot që jemi afër pra kualifikimit sot në mëngjes. Reglen festa që mbas barazimit me Çekin atje. Po le se sillin tërstës, vërtet e ke që po jo mbas sot në mëngjes po. Ore Edi po topi si, gjatë ndërkohë drejt zonës si të sillin tërstën. Ka një jo, tentativë me një fitore pastaj ka edhe po largohet nga zona jon. Vazhdojnë ta kontrollojnë topin moldavët, tjetër tentativë për të shkuar në zonë. Krosim në qendër. Po pra këtu jo, ky është dalë përpara tani Aslani. Ku duhet reflektim?
E ban topin Aslani, i rëthur nga tre kundërshtarë, zohet faul në mesin e fushës për Shqipëri. Ky faul na duhet, kjo qetësi. Po e thëmë, sot po zhvilloheshin, ka një karton të verdhë për numër 11. Kajmakov. Për këtë faul ndaj për këtë Kajmakov, gzi po thonin që mund të jetë me origjinë shqiptare, Kajmakov. Kajmak. Si ai ka çelë. Ja, dhe shef tyre. Sot ishin këto grupet e valleve, ansambli që po bënin prova në qendër të stadiumit, në fushës së Air Albanias, duket se mbas ndeshjes me ishuj farore, rreth orës 11 pa një çerek të hënën, do ketë një fest në stadium me muzikë, me këngë, me ne pasurojmë gjithë në proces sportiv se jemi live atë ditë, kështu që në proces sportiv të gjithë festën e kontares atë ditë. Më është interesante, Manusha, që Italia ka gjithë atë histori fantastike futbolli, është me ikëm në varë, kurse ne jemi të kualifikuar. Provon Asani me këtë top, devijohet nga mbrojtësi, por eviton godinë e këndit portieri Italia, Ryan. Italia ka ishte disa vite që po vjen, mund ta kapitalizojë më të rastë. Italia ka dy botërorë që nuk marr pjesë. Po për thënë vërtetën është në krizë si kombëtares, edhe elemente nuk i ka. Italia për shembull sot zemër do të doni të fundosur këtë një sulmues nga Monza. Do ishte në këtë European do doni zemër të shtatë do jetë. Shpresojmë sot që Berisha ta luajë me kombëtaren ton zbresin në fundin e sërish. Provon Nikolaescu një goditje nga distanca Berisha. Super pritje nga 30 metra goditja. Berisha është i super formë. Berisha shpoton portën ton. Dukej si goditje pa rrezikshme, por mori rrezikshmëri shumë e shpejt, tokazi. Si dëshoft Moldavat janë aty. Cepin e portës. Ti vëm gishtin kokës, të mbrohemi, të tregojmë që jemi skuadër e madhe dhe kur jemi në vështirësi, edhe kur dim të mbrohemi, di ta bëj kombëtare shqiptare këtë. Jan momentet më të mira të Moldavisë në këtë ndeshje dhe është e pritshme që të kishte një rritje presioni në këto minuta të lojës, sepse ata tani nuk kanë asgjë për të humbur, duhet luajnë gjithçka. Një humbje sot i nxjerr totalisht jashtë objektivin, pra për të arritur edhe ata një fitore historike. Sergj Berisha e kontrollon Berisha nga goditja këndit, qetësi në zonën tonë. Ktu ne duhet ta administrojmë diçka më mirë. Unë mendoj që mund të ishte më mirë një ndrim pak më përpara. Si për shembull? Për shembull, një lojtar që mund ndrojë sot ferit mund të jetë direkt. Po unë them Asani mund të jetë një lojtar që mund zëvendësojë. Asani mund zëvendësojë, sepse nuk po ndihet sot duket sigurisht në vështirësi. Shumë pak topa, vjen pak për të... Dhe zvëndësushtit të këtyre janë në formë shumë të mirë. Po prosh muja, për shumë një rasë, mund jetë muqoni. Dhe muja, dhe dabu, janë të gjithë janë të gjithë në super formë. Sepse një shpërthim nga këta aty mund të bëdhe shumë punë. Si dhe qovë të akoma herët, minuta 55 nuk është minutë ndrimesh, duke kalujt pak të minuta e 25-22. Po, 6-7-5-7-8. Êshtë momenti edhe për të falenderuar një nga partnerët tanë, Edi, Jute Credit, i cili, sepse ky është muaj i arsyeve për të shpenzuar dhe për të festuar njëkohësisht. Dhe Jute ka ofertën më të mirë. Nëse vendosni të aplikoni për një kredi konsumatore në My Jute App, gjatë këtij muaji ju do të përfitoni një zbritje prej 25%. E dëgjuat shumë sakt, 25% ulje. Pra e zëm se keni nevojë për 200 mijë lekë tani dhe zgjidhni t'i ktheni në 48 muaj, ju do të paguani 140 mijë lekë më pak komisione. Mos humbisni kohë, aplikoni tani në My Jute App. Majute, kur luan kontare shqiptare, shion më shumë. Jemi në minutën e 57. Shëri Shqipëria është në avantaj, kontrolon, pa tjetër nuk është në i frikë, skuadra Moldave ka një reagim, por ne nuk kemi fare shqetsim se përdojnë. Topi është për në rivënja sora, shkojnë pak në publicitet me që jemi në zonë të qetë dhe rikthehemi me njerë. Rikthehemi live në Paso dhe dy momente në ndeshje, momentet më të mira të takimit. Njëri për ne, një rast i humbur nga Asani me një tentativë me goditjen nga Arizona, por dhe ky moment i fundit, vetëm pak sekonda më parë kur provoi Nikolaescu me këtë kthes, por gjatë goditjes së Asanit patëm dhe një kontakt në dorë, por që nuk është penalti sepse topi kontaktin e parë krijoi në këmbën e mbrojtës. Pastaj një herë në këmbë, pastaj në dorë. Pastaj shkoi në dorë, kështu që ishte rrezikshme. Ktu ishte një rast i rrezikshëm brenda zonës për skuadrën moldave kur ishte rrata që tentoi kapiteni i skuadrës nga 16 metra, por nuk i gjeti kuadratin për fatin tonë të mirë, sepse ishim dhe zbunduar në atë moment. Ne kemi një rast të parshëm me Bajramin sepse zbritëm 5 shqiptarë 5 kundër 3 dhe ishte me një rast jashtëzakonshëm. Dhe Asani tentoi direkt mat mar topin e Berami. Faul ndërkohë në mesfush për skuadrën moldave. Karton? Jo. Jo, kështu e këshilloj. I vetmi lojtar që rrezikon nga ne për të mos luajtur ndeshjen ditës së Bajramit. Interesante, ka ndryshuar komplet rolet manush. Tashi Shqipëria janë ata pjesë e parë. Ata ne jemi të rrequr, sulmojmë vetëm ata dhe rrezikojmë. Unë këtë gjë në fakt e prisja që në pjesë parë, do të prisja një Moldavi ndryshe në pjesën e parë. Nëse Moldavia është në 30 minuta e Europianit. Po tani janë ata mu luajnë gjithçka, nuk kanë asgjë për të luajtur më. Po do luajnë do 30 minuta në shpinën e tyre. Pritet ky reagim nga ne, duhet gjak ftohtësi, vetë përmbajtje dhe organizim. Një kërsim ndërkohë drejtzonë, një goditje drejt portës, vazhdon aksioni, ka dalë Berisha, kontrollon përsëri.
Rrezikshëm çish çuni rrëmujshëm. Çash ky gjati që u fut Moglen, ma thuaj emrin se ky ishte një fizik i tmerrshëm me bezdis ky kulitari moldav. Çi kaut. Apo pa një gjë gjatë aty më, duke di si e ka emrin, si quhet ky, ma tregoni pak emrin rrota. Kojo Karu. Kojo Karu, ky është më i bezdis fitar bot, ky sa më shpejt. Është i madh. Edhe emri ne ka bezdis. Emër skandaloz. Kojo Karu. Ku e gjetën këtë se ishim shumë rahat. Po një ndrim do ta bën edhe mas asaj pjese të parë dopët. Hajde se Fer, merr minuta, merr falla, për këtë na duhesh ti dhe Cikalleshi. Këto falla janë gjitha në ekonomin tonë, të gjitha për ne. 61 dhe jemi me një ndrim tani në këtë moment, është rasti për të futur në fushë Daku. Në ndrimi ja, parë është me Cikalleshin. Nga minuta 65 filloi ndrimi. Autori golit të kësaj sfide zëvendësohet në ndrimi, minutën. Ndrimi normal, ndrimi logjikshëm sinematik? Po. Daku forcë, potencë, fizik, banat të dy mbrojtës, ajo se nuk e bërë Cikalleshi. Logjikshëm, në qofë se është për logjik duhet të flistin për Seferin dhe për Asanin, që ishin... Po edhe Cikalleshi në këto ishte... minuta si kur pati një qëtë që din fizik. Cikalleshi nuk... beri golin, nuk... Ky është ndrim që a i ka bërë gjithmonë. Po, nuk pushon se vrapuare. Ja, duket. Ja dhe përqafimi me... përqafim shumë i fort mes Cikalleshit dhe Silvinjës. U duke. Duket një loj... edhe si një lloj feste ishte ky përqafim, domethënë një përqafim që tregon harmoni, ti je lideri dhe ka dhe festën brenda, pra ja dhe Ilvi Cikalleshi bashkë me gjithë grupin. Çiko, më kujtuat tani ky zëvendësim i Dakut, sepse ja vlen edhe ta kujtojmë pak Dakun që hyri në ndeshjen e parë në Çeki. E mamën Manush në Çeki ishte një qumbi atë rastin. Ishte një lëvizje që tregon shumë nga mentaliteti që ka Silvinho. Rav një trajner mund bëj një lëvizje kur rezultati është 1-1 në atë kohë, ai fut një sulmues tjetër, domethënë do të thotë që i dha dhe një shenjë kundërshtarit që shikoj se ne nuk jemi të trembur. Po po, jo, po tentoj ndeshje. Ne duam të fitojmë, ne duam ta shënojmë golin, domethënë ishte një shenjë me sulm le të lutem. Provon me këtë krosim drejtzonës se Seferi topi devijuar në Daku përpara. Jo vetëm që e dha portieri. E dha sinjalin, po Daku mund të kishte shnuar dhe gol atë ndeshje. Për këtë historisë aty duhet mersha me mentalitetin që futi Silvinho në atë ndeshje. Prap Daku, sërish Daku. Ishte një top që erdhi rrezikshëm në mbrojtjen moldave dhe për pak me majën e këmbës morën. Tani e di e kupton. Shkoj me vëmendje Mitaj dhe Bajramin kur kanë topin, se si janë vertikal dhe krijojnë frymarrje për ekipin. Ata janë. Shikoj Mite dhe Barami. Barami është kryesori, kuptohet është. Dhe Daku sa më futet bën që në sekondin e parë edhi bën një rast. Kjo tregon që mentaliteti i lojtarëve që futen nga stoli, se si hyn ata më njëherë në ritmin e ndeshjes. Pra ai nuk humbet kohë. Ai hyn në shritën e ndeshjes, sikur nuk ndryshon asgjë. Mentalitet është uri, është un jam këtu, un jam gati të marr vendin e Cikalleshit, jam ndrimi më i parë më i rëndësishëm, lojtar cilësor, lojtar që ja dhe vetëm se mendoj kjo lloj sjellje, ky lloj mentaliteti duhet edhe nga broja. Dhe ndoshta për këtë arsye ai sot nuk është Daku. Sepse ai nuk bën të çfarë, jo se s'është. Pra ai pranon stolin, pranon minutën që hyn aty sikur të ketë hyrën minutën e parë apo minutën e 60. Jo, s'jam dakord. Jo, s'është histori. S'është edhe histori. Sot mentaliteti, sot mentaliteti. Tani që broja është broj. Kjo lloj mentaliteti. Nuk kisha ke loja, broja që ka profesionist. Broja arrin në stol ke Chelsea dhe e di shumë mirë rolin e vet dhe thot 7 minuta kam të bëj historim 7 minuta dhe e bëri. Diskutim, nuk vën diskutim. Po pse ndoshta 7 minutat në Shqipëri dhe në Anglinë? Po mentaliteti aty. Ka mentalitetin ai. Jo, po ai nuk është njësoj. Ti fitu mentalitetin ton që nuk e kemi fare sot të grumbulluar. Kemi luksneve por mos pas brojën në list. E Baramit na kurse. Kemi luks, ne gjithë duam sepse jo çdo ndeshje do na zgjidhë asaj. Nuk është se ishte tak. Aq vetëm do shkosh në European do standard. Meqë jemi në momente që s'kan rrezik. Sa herë që ka festa të mëdha që ne kualifikohemi, gjithmonë ka dhe lojtarë që bëjnë kurban. Ne evropianin tjetër bën kurban që mshitin me shok, këtë radhë kemi bërë brojën. Kështu që ja, ne ajo momente e ufalie, në mendoj që ne bëjmë gabim. Mendoj që broja është pjesë e rëndësishme kësaj kombëtare dhe mbas këtyre dy ndeshjeve do jetë pjesë e kombëtarës. 358 pasime Shqipëria, 214 skuadra moldave. Pra gati dy fishi pasimeve tona në krahasim me moldavët për mënyrën e lojës. Tregon shumë edhe për strategjin ton. Topi umbur ndërkohë në qendër nga Ramadani. Provojnë moldavët por shrivën anësore për Moldavin minuta 65. Ramadani sot. Jo pra, mirë, normale, bëri vetëm por duhet ta kontrolloj, të pasoj, tapi për shkakut të marr faull, kanë tentativë për të marr faull më shumë se të pasoj. Ndërkohë arbitri lejoni çikloj më burrore, çka bën që tumim disa topa në mënyrë të panevojshme në fush. Duhet kuptoni diçka, ne vazhdojmë të mbetemi kjo është një kombëtar e vogël në Europë. Nuk është se jemi befas në një ditë u shndruam nga Shqipëria, u shëndruam Italia apo Gjermania, kupton, ne vazhdojmë mbetemi Shqipëria. Po kjo gjë që po bëjmë është jo
Jo prej Shqipërisë. Jo prej Shqipërisë, që është diçka jashtëzakonshme. Kjo gjë që po bëjmë Glenda. Kjo që po bën nuk është se nuk është bën në Shqipëri. Puna është që kjo nuk është një lojtar. Ne kishim ta lojtar, nuk e solli Silvinho. Unë them që ka sjell dy lojtarë. Unë them që me këta lojtarë do jemi edhe vitin tjetër, por ndoshta këtë gjë që po bëjmë këtë vit nuk e bëjmë dot. Ose çka ka ndryshuar grupi është edicioni. Çka ka ndryshuar? Janë më të qartë, janë shumë të përgjegjshëm për punën që bëjnë atje. Ne s'kemi parë ndër rrjedhi aksioni kështu me kaq pasime. Kërko provon me goditë nga distanca. Ti je fort Ramadanit, por jashtë kuadratit, shumë larg provoi Ramadanit. Pse mos të me, pse mos të besojmë që kjo kombëtare vitin tjetër mund të jetë më mirë se kaq? Jo, jo, në ritmi ne shpresojmë që të jetë. Po po themi që po të shikosh se befas nga herë duket sikur gëzimi kërkon gjithmonë këtë kombëtare elite. Atëre shumë shpejt do përplasemi një vit më parë, një vit që nuk fiton. Shumë shpejt do përplasemi me një problem mallor. Problemi mallor është hyjsej dhe pak më vonë Berisha e Cikalesh. Për t'i zvëndsuar? Ma tjetër. Që tuke baliun që s'po t'luan, bë luan në primera divizion. Lëta i Rajo Vajkanos. I Rajo Vajkanos që ka 10 vjetë që në përbal këtë problem. Po e shysaj. Me gjithë respektin që të përremra, me gjithë respektin që të përremra, në qovë se nuk është Cikaleshi që do jetë Fuzoni do të ndërkohë drejt zonës Nikolajsku me kokë vazhdon aksioni për Moldavën brenda zonës. Një rrove shat. Po ku ke pa ore ku? O Edi, jo vetëm, shiko këtu Del Cikalleshi. Postolaski me numër 7. Del Cikalleshi futet daku. Postolaski. Elios i famshëm i Top Albana Radios për nga mënyra flokë. Dhe Manush, edhe vetëm Manush ku ne ka sjeshjes. Dhe ato të tre që theti Manush. Jo Pesha. Berisha, Hysaj dhe Cikalleshi, kur të largohen ata do jetë çik edhe më mirë për Brojën. Po s'ka lidhje se s'luan në mbrojtje brojë. Jo, jo, nuk luan në mbrojtje brojë. Ore, Edi, shiko. Problemi është që senatorët nuk e duan më shumë. E mendon që... Mos e kalosh karazik të që thot zoti sinematik, se ai ka gjëra. Nuk ka dita sot. Sigo që di vetëm vira ka gjëra. Ata kanë dalë për ballë. Nuk ka dita sot. Ne kemi një kombëtar të re. Kështu që për disa vite do jemi të sigurt. Plus që kemi dhe shumë prurje. Tani jemi preferencë parë për çdo lojtar. Nuk të rrem dot Nikollaj. Ti më administron, ti më mban topin kurdo, ti si më bën gol kurdo. Edhe është fora të sinë Cikalesh, edhe Berisha se fola ndoshta para kohës se portieri mund të jetë deri 40 vjeç. Është fort jashtëzakonshme. Po ke Strakoshën ishte 70. Po jam se mirë kemi Berishën në fora. Berisha këtë vit të embulje nisi si portieri i dytë. Pra ishte ndihmësi i portierit parë. Ka dëmtimi i portierit parë bëri që ai të luajë, po ka luajtur me dinjitet. Si do hiqesh pra? Hajde hiqe tani ti. Si do hiqesh tani? Shikoj, vetëm ndrim në radhët e Moldavës, do dal numri 8. Del Cikalleshi futet daku, ndërkohë që aty është edhe broja vendi aty. Futet në fush me numrin 10, numri 10 i Moldavës Damashkan, Damashkan. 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 Çfarë përzier emër si çik turk, çik rumun, çan ta, na shkatruan. Damashkan me numrin 10, numri s'po pëlqen se duket numër titullari, sidoqoftë ka qenë në stol, por derisa nuk është angazhuar, do thotë që trajneri i ka bërë mirë llogari. Tani është Moldavia e cila kontrollon, kërkon të gjejë rrugën për të hyrë kontratën shqiptare. Deri tani e ka të vështirë, mbrojtja shqiptare solide e vendosur siç duhet, e kontrollon topin Shqipëria dhe rinis një top të gjatë. Por Daku, sërish topi në kontroll të Moldavës. Mesin e fushës, po zhvillohet ndeshja në këtë moment, një top i Dakut përpara për gjetur Hasanin, por nuk kaloi. Është një ndeshje që ngjan ndeshjes me në Çeki, që aty surprizoi gjithë Silvinho duke luajtur sulm pjesën e parë. E mbani mend? Patjetër. Tani është tërhequr kombëtare, un po nesër. Po minutat ecin, mos harroni diçka. I duhen dy gole atyre për të na fituar ndeshjen. Nuk është ecin, nuk është lehtë. Është e 70-a, normal. Ta marrin topin, të marrin fushën, të marrin çdo gjë. Mjafton mos të shënojmë dhe ne bëjmë festën. Si që pëndohë, po dhe kjo stadiumi mbushur totalisht me tifoza shqiptar. Po se kuptoj si e ka... Katër avion me tifoz. Unë them ne Europian, ne në Gjermani do kemi shumë tifozë e Gjermania në për stadiume. Aq të zgjuar, aq të zgjuar jemi ne, aq të poshtër jemi ne. Po, më ne të marim tifozë të zgjuar. Gjermani të marim biletën ne. Ne do përdorim Gjermani për dhe bileta për ne. Ne zgjuar, tifozë të zgjuar. Ore, ne do marim, me mbushim në Gjermani. Kontare bukur, tifozë të zgjuar. Tjetër. Ore, sinemat. Ore gzirë, si në pëmë, këtë drejtë. Vëndë parë për turizë. E, vëndë parë për turizë. Raca me e bukë. Osa mirë me që është shqiptarë më mëshë. Për le ta themi dhe këtë. E qartë, e qartë. Këtë kemi aty Klojnë, këtë kemi mikun tonë. Ka vëjtë që shkurt e fezën, urgent, shkurt e fezën, tani direkt. Elektrizojë që situatë. Jo, tani jo, kur të mbarojnë ndeshja. Fund veta. Fund. Minuta 70, topin e kontrollojnë Moldavët që po provojnë shanset e tyre për të
për të gjetur barazimin. Kanë pauza të qeta, ka gjithë gjatë ndërkohë drejt zonës, një spon në mesin e zonës mund të largojë Gjimshiti me kokë. E vetë një skenë e përsëritur e Moldave. Topi gjatë nga mes fusha. Vetëm atë kulla e lartë kanë vënë dy pyka përpara. Postolakit dhe Nikolaj. Postolakit dhe gjithmonë i shoqëruar nga Gjimshiti gjendet sub muzikë. Kjo që ka gjetur ka një lojtar të dëmtuar nga ekipi jon, por loja vazhdon për Moldavën. Nuk e nxjerrin topin. Antisportive. Nuk e nxjerrin topin. Duhet të nxjerrin topin të dëmtuar në zonë. Numri 2 Repçuk. Kontare on po ngrej duart lart, ndërkohë devijohet topi. Shkon jashtë. Rezikoi autogolin. Rezikoi autogolin Gjimshiti. Vetëm nëse konstaton që lojtari është goditur. Sqarohet edhe me Ismail. Është goditur në kokë, vetëm atëherë ndalon arbitri. Është Asani lojtari dëmtuar në qendër në mes të zonës. Në zonë. Loja vazhdonte. Po ta shohim një moment sepse ishte e ka ngritur këmbën, ka përplasur me këmbën kundërshtarit. Po. Aty është dëmtuar. Edhe Moldava duhet të ishte pak më shumë fair play. I takon atyre tregonin fair play. Aq më tepër që kundërshtari është brenda zonë. Po pra, kjo është një ide, ja ky është momenti. Nuk edhe kjo mund të ishte faul. Jo, s'është faul. S'është faul. Kujtoja ai është kërcim. Jo, ai. Pelatmuzës në. Ajo është lëvizje simetrike me kërcimin. Jo. Goditje këndi, por mjekët janë akoma në fush. E ky se godet as me stake, godet me trim. Janë akoma në fush, kështu që loja për momentin vazhdon të jetë ndalur, kur është minuta 72 e ndeshjes. A disa tifoz moldav të zhgënjur që dalin në pamje tani nga kamerat e stadiumit, ndërkohë që kemi një goditje këmbi dhe pranë topit është Revenko, një krosim drejt zonës, arrin ta largojë në shtyllën e parë Asani dhe provojnë të dalin tani përpara me Dakun. Një duel me kundërshtarin e tij në mesin e fushës shumë afër. Tani Silvinho Rosa Daku ka faull. Ky është Daku. Faull për Shqipërinë, publicitet për ne. Rikthehemi në paso me pjesën e dytë, Moldavi Shqipëri 0-1 vazhdon, por pak minuta më parë Seferi goditi traversën shumë afër golit dytë edhe pas një devijimi të portierit. Ishte një kundërshtuar me Shqipërinë që mund të shënonin dhe golin e dytë. Ndërkohë që janë bërë dy zëvendësime. Po mendoja se po luan në këtë moment edhe ka një lloj riekuilibri, nuk është më rreziku Moldav për vetë dy zëvendësime, të cilat janë tre zëvendësime madje ka bërë skuadra moldave në 5 minutat e fundit. Doli Motpan u fut në lojë Damaskan, pastaj doli Kaimakov u fut Koyokari dhe Glen. Ndërkohë aksioni i Asanit, por nuk arrin ta kontrollojnë topin, tentativ brenda zonës për të shmangur kundërshtarët. Ndërimi i tretë ishte Nikolaescu me Stinën. Po mendoja gzim atë që tha Manushi, tifoz të zgjuar, po që ka drejt Manushi. E di pse? Vazhdon aksioni i Shqipërisë. Në një stadium me 10.000 tifoz në Moldavi, gjysma janë shqiptar. Po si ka mundësi? Më duket se më shumë se gjysma. Po pra, po se është edhe pa. Se ajo është me përqindje. Ju e keq kuptuar. Ne do të kemi tifoz zgjuar, ju referova tifozit. Tifozit shqiptar që do ikin të shohin Europianin me Gjermani. Pse tash është i zgjuar? Sepse kemi tifoz. Sikur Shqipëria të luajë me Gjermaninë, ne do kemi më shumë bileta se gjermanët, se ne do presim edhe i biletë gjermanët do i marrim ne me zgjuar sinjor. Për këtë kanë fjalë. Ai mban mundin në Francë. Po pra, ndrej. Që kishte shqiptar në sektorin gjithatë. Në çdo sektor. Në Marseille kur kemi luajtur me Francën, ashtu ka qenë stadiumi pulla-pulla, ashtu kishte zona të kuqe. Ishte numri i madh tifozë shqiptar ka pasur. Ishte zona të kuqe në ose shkojnë nga gjithë Evropa. Shqiptarët duaj janë jetojnë në Europë dhe ikin kalojnë weekendet e bukura atje dhe mirë bëjnë sepse kjo kombëtare meriton. Aktivitë Moldavia sërish tani djatha në një krosim drejt zonës, është i lartë topi si një parashut e kontrollon Berisha. Kjo nuk është loja e cila mund të marrë. Këtë stil që ka zgjedhur Moldavia ne na shkon për shtat. Po nuk kanë stil tjetër. Ky është loja. Po qendërmbrojtësit tani janë shumë të gjatë. Portieri është i gjatë. Ky se kuptoi se si e ka zgjidhur, e ka menduar ky. Kështu vazhdon. Një skuadër edhe futja e Dakut në lojë është me qëllim dhe për të fituar pak centimetra në lojën e ajër, në goditje standarde, në këndorat që bëjnë Moldavë. Tjetër tani përpara Moldavëve topi shumë gjatë. Tani mund të ishte një zëvendësimi i Asanit, do ishte shumë mirë tani për Uzunin. Tani do ishte sepse aty duhet sprint i Uzunit. Kam përshtypjen që Moldavia çka kishte për dhënë dha. Nuk ka rezervë. 10 minuta besoj do jenë shumë qeta për ne. Unë mendoj që vetëm, si më thonë, e bëri vetëm. Mendoj që Moldavia s'ka dhënë gjë. Pse? S'ka dhënë gjë, sepse Moldavia ti si nuk. Sigurisht u kualifikuar Moldavia, jo sigurisht jemi ne. Po më imagjino se Moldavia është nuk është Moldavia, tani Moldavia, u prisën një Moldavi tjetër. U shoh vetë qeshur tifozët Moldav. Po, vlezë ta. Vlezë ta. Kanë një vizë nga një tjetër. Ti pse janë qeshur? Kujtojnë se me Zeza janë ekipi tyre. Në momentin gjatë sulës. Gjatë sulës. Do dalë ndoshta
Aslani, kur shikoj Moldavin në këtë gjendje, Gzim mendoj se si se ka mundur Polonia. Brenda në fushën e vendit Polonia. Bajrami. Bajrami i lodhën në fushën e Bajramit. Pak duke çaluar minutën e 80. Del Bajrami minutën e 80 futën lojë Gjasula. Më pëlqen ky Gjasula, më pëlqen ky Gjasula. E kuptoni krahasimin e dy. Cili Moldavia ne luajtëm dhe në Air Albania, domethënë Moldavia shkoi një herë në port këtu. Këtu po siç po e shikoni vetë tani, do më mendoj që Moldavia ka mundur këtu Polonin. Ka mbajtur barazim me Çekin. Edhe nuk është mundur brenda. Mendo, dhe s'është mundur. Mendo, s'ka asnjë humbje. Çfarë gjendje është Polonia tani? Ja. Kjo logjika e kësaj që sapo theti të çon uj vetëm një lloj mendimi. Te kontarja jon, që është superior. Tjetër, që është superior. Atë s'kemi se zgogloi Moldavin. Themi dukemi sikur vjen blaq. Likuidoi Çekin, e shkatroi Polonin dhe tregon që drejton grupin. Në këtë aspekt kontarja jon tani është në një situatë drejt ti europiani në mënyrën që jo rastësisht është në të parë dhe hyn nga porta e madhe për t'i dhënë informacion ku e ku nga europiani ka luar dhe incidenti me Serbinë ku e ku provon Shqipëria për dalë një kundërshtul përpara tenton Dako për të marrë topin nuk arrin dot kjo kjo që bën Dako tash Ramadani edhe në ndeshjen e fundit e vënë re që ka teprime nuk vazhdojnë luajën me pasojnë atë bën ka teprime pastaj ka çaj me pak lojtar po ta shohësh edhe kundërshtun me dy lojtar nuk kemi alternativa domethënë jemi të rrequr fare po kemi alternativa po çikosh 2-3 lojtar duhet do zvoncuk tani më shumë as Hasanin po e le më shumë se ka një prekje me dorë goditje dënimi. Jo, pas mund të lejosh avantazh vetëm. Ansore. Shumë afër flamurit këmbë. Sepse topi avantazh lejohet vetëm kur topin e merr lojtari sulmues në mënyrë të pastër, ai ishte cross. Pa ja e ktheu mbrapsht. Se bën një dorë për avantazh. Po, duket sikur mund të. Edhe asistenti e nisi flamurin për ta ngritur dhe uli prapë. Minuta 82, sulmi rrezikshëm i Moldavisë në krahun e djathtë të portës së mbrojtur nga Berisha. Mbrojtësit shqiptar gjithë përqendrohen në me detyra të qarta në mbrojtje kapiteni. Kapiteni i skuadrës Rata. Ai që do të krosojë drejt zonës. Një grumbull lojtarësh janë afruar dhe qendrëmbrojtësit në zonën tonë. Janë të gjithë lojtarët kuqezin, ndërkohë topi vjen mbrapa, kjo goditje shumë e dobët. Skem topi Moldave. Ishte një skem me pasimin e shkurtër jashtë zonës, goditje nga distanca por shumë e dobët e stil. Skem Moldave. Po të dhënë, skem e zgjuar më. Por të dhënë një informacion të fundit. Prej 8 minutash ka filluar një tjetër ndeshje e Shqipërisë. Kontare U21 Alban Bushit po luan në Rumani. Minuta 8, 1-0 për Rumanin me penalti Monteano. Është rëndësishme dhe kjo ndeshje sepse Shqipëria mos harrojmë është në vendin e parë në grupin eliminator me U21-shin. Kështu që është një ndeshje edhe kjo e vështirë për të ndjekur, për të monitoruar. Sidoqoftë duket që janë pauzat qeta të ndeshjes, regjia ka kohë ta tregojë edhe Moldavet në stadion të veshur me ato kapuçet e tyre tipik. Ti Parasha, një kundërshtim shqiptar. Provon Hysaj të futet nga qendra, ka një devim të topit nga Posmak, por vazhdon aksioni me Hasani në krahun e djathtë. Janë dy lojtarë, pasimi i bukur i tij në zonën e Ramadanit në qendër ka një faul. Goditje dënimi nga 20 metra. Zonë e rrezikshme. Në një pozicion gati ballor me portën e kush godet? Hasani. Moldave. Kush i qan këto? Edhe Hasani mund ta bëjë. Bajrami doli. Bajrami doli Hasani është kështu. Hasani se është pak majta zgoditja për të përdorur këmbën e majtë. Në favor të një sallaçi. Sidoqoftë janë faulla që janë flori për ne, për lojën tonë, për momentet që po kalon kjo ndeshje, sepse janë oksigjen. Po shkojmë drejt 5 minutave të fundit. Dhe duket gjuri pak i zakut. Nëse arrim të fitojmë sot, pra që me shumë mundësi, po shkojmë drejt fitores. Fitore dhe me ishur farohesh, mision i hapen dyer dhe europianit dhe ti hynë si zotri brënda, jo me, sot, jo me frik, do me thamë. Sot është ideale hynë si zotri. Sa mora dhe makinën time nga Kadio dhe kam gjiro tani të dalë Tiran dhe festoj. Festoj të nxjerr flamurët dhe vetëm aty pa tjetër. Do përbojnë Kristian Aslani me të majtën. Aslani godet drejt portës qendrore, ka pritur Rajlen. Goditje qendrore Aslanit. E fort, e provoja e parashikueshme. Edhe distancë largët. Distanca ishte diçka rreth 20, ndoshta 20 metra. E merr topin për Shqipëri Hasani. Është momenti i kontratës. Duke sigurisht ringjallur Hasani në këto minuta. Ka dëgjuar që topin. E kërkonin të zëvendësuar të gjithë zonën që është aty. Dhe e kthen mbrapa për tek Mitaj. Është kontrolli i kontratës ton tani me Kristian Aslanin. Kombinon me Mitaj, hapet këtu drejt kraut. Kjo është. Vazhdoni çuna, qarkulloni topin. Bajnë presion Moldavin. Topi devijohet, rivën janësore për kombëtarën e Shqipërisë. Minuta e 85 fillon tani. Lorenzo Emini ka vizituar Moldavinë në dy raste dhe e ka arbitruar atë. Çfarë ka bërë për shtypje?
kur kam arbitruar në Europa League, ekipet e ekipe moldave. Po. Çfarë bën në kryeqytet? Në kryeqytet, po. Po ti kthehesh brenda ditës apo flie një natë pas ndeshjes? Jo, ne kemi 3 ditë. 3 ditë, një ditë para që ndeshjes dhe ditën tjetër. Ti nuk ke parë këto tunelet e Verës. Jo, ne i vizitojmë, po këtu s'ta kanë çuar do në ditë. Arbitra do të çojë Moldavë. Ne na çonin po, jo te Vera. Bajtja topin 55% Shqipëria, 45% Moldavia. Ka një zbukje në krahasim me pjesën e parë, ku e mbajtëm ne më shumë topin në kontrol. 5 minuta e fundit, përsa më të shtesi mini? 5 minuta pa tjetër. Kemi edhe 10 minuta loj. 10 minuta nga 10 një fitore e rëndësishme, që urojmë betet e tip deri në fund, kryzojmë gishtat dhe shiojmë këtë rezultat fantastik në Moldavi, ja, ai që na intereson. Moldava që provojnë në kraun e djath, po Mitaj e ka prekur topin me sa duket është rivënia ansore, por na përket ne. I vënë ansore në zonën e Mitajt. E unë bën rrezikshmëri Moldavë, sa duket i mbaruan 30 minuta, kështu që bën konsumin e tyre. Edhe këto zëvendësime tona. Ai fault të Daku tani. Pa nevojshëm. Shumë ndalesat lojës në këtë fazë të ndeshjes. Edhe katoni parë për Daku. E i parë, ose ka marrë edhe Mitaj. Atëherë, me që jemi në situatë që shkojmë në publicitet dhe pastaj rikthehemi pjesën finale të ndeshjes. Rikthehemi live dhe ka ndryshim rezultati, ka shënuar Moldavia duke barazuar rezultatin minutën 87 me mbrojtësin Babolio. Por ishin dy rastet krijuar në zonën tonë që sollën golin e barazimit. Është një ringjallje, një rijetësim i ndeshjes që duke si e vdekur në ato momente, por ky gol ka ndezur dhe atmosferën në stadium duke bërë që gjithë tifozët moldav të ngrihen në këmbë dhe nuk është çudi se moldavët janë shumë të rrezikshëm, mjafton të kujtojmë çfarë ndodhi me Polonin. Kur pjesën e dytë nga 2-0 e kthyen në 3-2. Prandaj këto janë minuta shumë delikate, do t'i ndjekim minutën e 90. Presim shtesën Moldavia. Goditë dënimi i Moldavisë. Topi i gjatë përpara i Posmak në zonë, ka një devim, largon Ismaili. E nxjerr nga zona dhe mund ta kontrolloj Asani mes dy kundërshtarëve. Humbet dhe ai në zonë të rrezikshme. Janë më me shumë presion sikur Silvinho bën zëvendësimet, ndalo lojën Silvinho bën zëvendësimet. Oksigjen lojtarët moldav. Ka një tjetër mundësi, krosimi drejt zonës. Largon topin Ismaili. 4 minuta shtesë. Seferi. Provon të dalë përpara Daku në mesin e fushës i ndjekur nga tre kundërshtar, nuk ka alternativa pasimi, përpiqet për të marrë një faull. Nuk ka faull, rivënia ansore për Moldavët. Do të hyj Silvinho tani, do të bëj një zëvendësim, do të kapi çik administrimin. Besoj që do bëj zëvendësim për të fituar edhe kohë, sepse është 4 minuta, ata janë. Edhe pse kjo kohë në fund. Në euforinë e golit, në euforinë e fushës, moldavët duhet ndaluar me çdo kusht. Është një presion tani që ushtrojnë moldavët me momente të rrezikshme. Topi është në krahun e Majt, edhe një herë Posmak ka mundësinë e krosimit Damashkan, një top që devijohet dhe largon pastaj Ismaili përsëri. Ka gjithmonë tani panik në zonën tonë. Na kthehen Makthet e dikushme, sërish Moldavët në zonë. Tjetër top drejt zonës, largohet me kokë, ka një faull për ne. Faull për ne. Le të marrim pak frymë. Ndoshta 20 sekonda qetësi. Le të marrim pak frymë sepse Moldavët këto momente janë të papërmbajtshëm. Është ai minuti dhe minuta e fundit. Me të vërtet 1-1 rezultat pozitiv mbetet për ne. Asgjë s'ka ndryshuar në ekuilibrin e gjithçkaje. Ne prap dalim të favorizuar, por do ruajmë ndeshjen në këto 3 minuta fundit. Ekuilibri më pëlqeu. Vetëm atë mbajta. Jo, edhe fëmijë të parë zonë me parë. Tash i trombë zonë me nushë. Fitojmë ndeshjen fundit. Moldavia po luaj personalitet. Me personalitet. Zëvendësohet Asani. Futet lojë Muja. 3 minuta për Muja. Centrime kishin bërë me kona më nushë. Po, ndoshta duhesh pak minuta për Muja. Sot Silvinho s'më ka pëlqyer me ndrimet. 1 minutë 30 sekonda. Analizat e çdo të bëjmë proces sportiv të çoft shohim. Ka ngelur edhe 2 minuta, 1 minutë 3 minuta lojë gati. Berisha sa më lart topin nga zona jon. Mos e dorëzoni. Tjetër top i diskutueshëm në mesin e fushës devijohet rivënia ansore për Moldavët. Po mbarojnë gjysma e shtesës. 2 minuta kalojnë. Lorenz, kur bëhet ndrim në shtesë, e shtyn 30 sekonda arbitri? Patjetër. Pra do kemi edhe 30 sekonda më shumë. 30 deri në 1 minutë. Se varet edhe nga dalësia që bën ai. Po, për të vënë. Topi është mbrapa tek portieri.
ka një tentativë përpara për ta çuar topin në zonë, ka prekur me kok Nikolaescu. Kjo është. E kthen me kok Hysaj tek Berisha dhe mbrojtje. Shtriu Berisha, aty qendro Berisha. Mos u ngri Berisha. Mos u ngri Berisha. Mos u ngri mbaj topin, kurse pjesën e parë thoshe 300 pasime. Çiko, për të vërtetë kështu. Kur ndeshja ka pak shumë emocion, bëhet edhe më e bukur. Edhe fitoria të pëlqen më shumë. Le ta ken Moldavën. Le të kemi pak frikë, le të jetojmë me pak frikë. Vi pak lavdi Moldavën, se edhe ata meritojnë. Se ne treguam super të frikën fund. Se Glendi tha. Kur e di që ndeshja do marrë barazim, për shkakun ka emocion dhe frikë. Ai ndrimi i dytë se ato emrat më bezdisin, po jo Paro të total, çfarë ata? Ata mos më bezdisin. Kajo Karo dhe Kajo Kara. Jan dy emrat më të bezdisshëm në të ndeshje. Si, si la, më të pa si, si, më të pa prononcueshëm. Në veten e dytë dhe veten e tretë. Vetëm Kajmakovin dua, Kajmakovin dua. Ai me siguri është nga origjina Korça, Kajmakov në 3 minuta ka luajtur ndërkohë. 3 minuta. Nga do ta katërt po ecën. Kajmak Gabilishi. Berisha harxhoi 1 minutë gati për të rivënien në lojë. Kajmak Lorenzi gati Berisha. Ne sini Lorenzi Lorenzi Don i vogël. Hante Kajmaku në çumçi. Kaj bravo. Me gisht. Topi që kthehet përsëri në zonën e Berishës. Ska mundësi për ta kontrolluar me duar. Mund ta kontrollojë dhe mund të shtrihet. Tani shtrihet. Edhe mund të shtrihet. Shtrihet Berisha. Shtrihet jo. Nuk shtrihet. Edhe kur e kontrolloi Berisha gjithmonë avonon ko. Dëgjoj, do. Beso jemi drejt fundit dhe 30 sekonda. Kam qef që të dëgjohet pak ai 5 minuta. Ai bilbili ta dëgjojnë gjithë ata që janë nëpër makina deri duke ndjekur në Top Albani Radio, ta dëgjojnë bilbilin vet kur ti bjer bilbilit arbitri Kollum. Kështu që Rojit na mbaj pak lart to efektet e ndeshjes që të dëgjohet mirë ai bilbili Kollum dhe të shpërthej festa. Ky është një bilbil falli. 10 sekonda nga lëre rregull. Ka edhe 10 sekonda. Ka pak. U shpërtheu gjithçka dhe Trevor Feza shpërtheu në studion ton. Trevor Feza që shikojmë Trevor Feza japi dhe dhurata për atë që gjen rezultatin. Ose kishte edhe një sondazh sot që kush do të ka mbaruar është e fundit. Çfarë presin? Çfarë presin? Shansi fundi. Çfarë presin? Goditje dënimi në mesin e fushës. Deri birbini të arbitrit mbaroi gjithçka. Skuadra moldave ka shkuar pranë brenda në zonën ton. E gjithë skuadra moldave në zonën ton. Portieri Rala nuk lëviz. Besoj do jetë rasti i fundit. Topi gjatë që shkon në zonë, ka dalë Berisha nga porta, topi në rrëmuj, largohet nga zona, tjetër krosim, vazhdon aksioni për Shqipërinë Moldavën me topin në qendër. Jo fal. Provohet krosimi, devijohet rivën në zonë, syt tek arbitri. Mbaroi. Syt tek arbitri. Ka fundur. Mbaroi. Një me një. Një me një. Fitojnë. Një me një të për Europianin e Gjermanisë. Një me një Shqipërinë Shqipëria. Një me një në Moldavi, kaq na duhet. Zyrtarisht në Europian meritet tek kësaj kontare Silvinho dhe Vincenzo. Dhe atë e morëm. Shkon Silvinho. Plani pa për Silvinho shumë i qetë, shkon t'i jap dorën të gjithë njerëzve në fushë, ndërkohë moldavët ankohen tek arbitri Kollum që jo nuk kanë fitore ndërprerën ndeshjen më shpejt. Jo më shpejt se domethënë sa po kaluan e donin edhe 10 sekonda, 20 sekonda ndoshta. E donin edhe një shans. Dhe kualifikimi i madh dashur miq që ju vjen ju drejt për drejt nga Top Albani Radio në këtë transmetim të kësaj ndeshje Shqipëria në Gjermani. Shumë i përmbajtur Silvinho, shumë i qetë dhe shumë korrekt. Shkon t'i jap dorën gjithëve, nuk bën ndonjë gest. Si gjithmonë jemi mësuar, ja, çojm gjeste. E mja, gzim e kujton atë në momentin që u kualifikuam në Armeni, edhe pse ndeshja ishte 3-0, De Biasi bëri një gest. Mori ndihmësin e tij Tramezzanin dhe iku të festonte andej, do u largua nga të tjerët. Përsa si vjen ishte t'i jap dorën gjithë. Dhe tani vjen për të festuar me ta. Festa e gjithë shqiptare, festa e gjithë Shqipërisë. Një kualifikim totalisht i merituar. Ja dhe tifozja më e re që vjen në studion ton. Erma jo, Erma që do të vazhdoj pastaj me Lancho. Ti Lancho tani mos ju ndash sheshen e sot se ke shumë punë. Shi çfarë po bëhet Moldavi Erma, shive çfarë po ndodh. Shikoj, shikoj. Ka zbritur gjithë në fushë. Ka parë pjesën e parë të ndeshjes me babin. Ah, sot ai. Mirë, ne ishim, ne jemi pak tifoz të qetë, të them drejtën, nuk jemi ne përmbajtur. Jemi pak të përmbajtur. Po, le ta ishim pak vëmendje nga futbolli dhe të njoftoj gjithë dëgjuesit të Top Albani Radio se pas pak do të ndjejë disko Lancho. Pastaj do të vazhdojë edhe ti me ndeshjen më vonë. Ja, ja, mjaftuam folët ju mendoni. Po do keçi futboll në Lancho, na pretendon të keçi futboll në Lancho. Çik fare, çik fare. Do të fushësh pak. Do të çojmë në mesazhe për gjëra të flamurit shqiptar dhe një çeleshe të vendosur në fushë dhe gjithë lojtarët tani po kërcejnë përpara flamurit dhe përpara tifozëve kuqezi. Dgjoj, unë mendoj që ju jeni njerëzit më perfekt për të përshkruar emocionet e një ndeshje futbolli, sidomos i dhan pak fjalë. Ti që na ndoqja ti mbrapa, i dhan pak emocionet. I dhat shumë emocione dhe unë tani jam duke u djegur nga vallë. Ja, grivi e që kumto, si rast i rrës. Fjallë në të rrën sukses në lanqën të ndësot në kënaqë. Këndë e jo të dashur, e në manushi. Që ne shkojmë në Europian,
nga Porta e Madhe, Ballar. Le të fillojë festa në këto 3 ditë kuqezi deri të hënën kur diet ndeshja e fundit e Shqipërisë. Shqipëri me futboll, Faroe, pa Serbi, pa Ile, pa 3 pikë tavolin, por me lojë, me pikë, me rezultat, me gjithçka. Le ta meritojmë te Europian. Bravo Erman. Bravo Manush, bravo Gjimati. Ja, është e vërtetë ajo ka pëlqyer sot. Kemë ndryshime të mëdha se kemi dy momente historike, një evropian të kaluar dhe ky tani. Këtu është futbolli pastë. Dita me natë. Do të thënë kemi bërë hap përpara. Kemi gjetur në Shqipëri që na ka bërë fason gjithë. Dy etapat e kontares do të jenë ndeshja e hënës me Ishull Faroe, ndeshja e fundit dhe festa mbrapa ndeshjes dhe data 2 dhjetor, fiksoheni. Është data ku lidhet shorti i grupeve. Le të thotë grupeve ata tani një histori totalisht ndryshe që ka ndodhur në ç'a presim sot ke lançë në gjë. Sot e lançë faktikisht presim provim të ri nga shumë artistë ndryshëm sepse faktikisht artistët nga bota kanë rënë pak qetësi këtë vit dhe me sa duket ky tranzicioni i sezoneve, pra nga vjesht në dimër, sigur ka rritur krijimtarinë dhe ka rritur numrin e prodhimtarisë në muzikë. Mund të jap një skup. Një lojtar i kombëtares shqiptare komunikon me një nga vajzat e të diellës. Lojtari është Trakosha. Ju falenderojmë të gjithëve që na ndoqët. Sot provuam që t'ju përcjellim emocionet e ndeshjes Shqipëri-Moldavi direkt në paso. Shpresojmë ta bëjmë edhe herë të tjera ndoshta në Europianin e verës në ndoshta shtyhet këtu me një gjë katër. Do të premtë të tjetër dhe rasti. Falenderojmë Çuna, Xhim Sinematin, Ed Manushi, Lorenzo Eminin, takohemi të premtë tjetër në paso.